Shikoj, të nderuar të televizionit Teuta, përshëndetje për të gjithë juve që jeni duke na ndjekur në këto momente. Sonte kemi një emision special, një termin të rezervuar, ku do të flasim për planin hapsinor urbanistik të komunës Ulqirit. Para se të kalojmë tek tema, unë të gjithë besimtarëve të konfesionit musliman shfrytëzoj rastin t'ju uroj festën e Kurban Bajramit të festoni në harmoni dhe begati familjare. Atëherë, me mua në studio për të diskutuar për planin hapsinor urbanistik, një nga dokumentet më madhore për komunën e Ulqirit, musafir do të jenë magjistër Fuad Haxhibeti, për ndryshe kryetari kuvendit komunal. Zotri Haxhibeti, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe juve, shumë rasti përshëndes gjithë shqiptarët. Normalisht uroj besimtarëve musliman festën, i dëshiroj shëndet dhe mirëqenien në familjet e tyre. Nasër Çobi, inxhinier i cili vjen bashkëdhetari joni, por që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje dhe mirë se vini. Mirë se gjeta, edhe unë i bashkangjitem urimeve të cilën kryetari i kuvendit e parashtroi, kështu që mos të përsëritemi dy herë, po urime të gjithëve. E falënderit ftesë. Faleminderit. Nga ana ime tjetër, këshilltari i Partisë Socialdemokrate, zotëri Skënder Zaga, mirë se vini. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Gjithashtu i bashkëngjitem urimeve për festën e madhështme të Bajramit. Shpresoj se me misionin tonë do të shqetësojmë festimin e qytetarëve tonë, por do të ja bëjmë atë festim paksa më atë interesant. Pa tjetër që duke folur për planin hapsinor urbanistik do të jetë edhe më interesant, pasi që është dokumenti mjaft i rëndësishëm. Dhe jo rastësisht, në fund të prezentoj edhe Xhemal Ferovic, i cili njëkohësisht është edhe mysafir, por nga ana tjetër është nikoqir, pasi që është iniciuesi i kësaj tryeze të themi dhe terminit të rezervuar. Zotri Ferovic, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe urime. Atëherë të kalojmë tek tema për të cilin edhe jemi mbledhur sonte të gjithë. Shkurtimisht na tregoni si e vlerësoni sjelljen e planit hapsinor urbanistik, do të thotë si dokumenti më i rëndësishëm për komunë. Zotri Haxhibeti. Patjetër, plani hapsinor urbanistik për komunën e Ulqirit ka një rasti të veçantë, ai është një dokument bazë i cili me të cilën planifikohet zhvillimi i arsyeshëm për një periudhë deri për vendimin tim deri në 2000 në vitin 2030, për është sepse pa dokument me siguria dhe zhvillimi do tjetë i cëmum edhe zotë kemi një kontinuitet në zhvillim dhe një koncept zhvillimit të qartë. Sa i përket prurjes, normalisht çdo përpunusi planit edhe çdo projektusi planit, ai për çdo plan mund të themi se ka edhe vretet e veta, ka edhe pjesa mirë sa i përket i planit të cire kemi analizu në dhe kemi në draft, është kryesisht sepse janë të angazhum eksperta që qofshin nivellit të lartë, qofshin nga Malizia, ashtu edhe ndërkombëtar, pra edhe më thanë përpunohet me një djeni të kombinumun me përvoja evropiane dhe përvoja të malit të zi, kurse saj për këtë pjesës tjetër bazë vëritjeve dhe diskutime e shifet se ka dhe disa mungesa ka mos dalje në teren apo mos aplikimeve, kërkesave të qytetarve, me gjithë se shdo plan, asi plan nuk mund që të parapanë 100% kërkesat të gjithë të qytetarve të komunës tonë, pa tjetër se pësat e nuk do t'ishte plan, pa do t'ishte plotësimi të shirave, kështu që sa përfimje, jasë. Kë plan, sa i përket komunës e Ulqirit, ka filluar të hartohet para 5 viteve, pse ka zgjatur ka shumë martimi i planit? Kë plan, pasi ka një rasi të veçan, duke ditë, duhet të ceket se kemi në komunë atjera plane detalë urbanistike, cilët hartojnë të 7 apo 8 vjetë kemi planin detalë urbanistike komunë Tivari, të Usadel, saj përket saj pjesës, që të 7 vite ishtë duke u punu, ka pas 5 deri 6 shërtime publike, nuk ishë një minus aja, pëse nuk ishë, por minus aja, sepse ishte, këtë planin ishtë dashë që të ketë të analizoj ma mirë teritorin e komunës Ulqirit dhe të analizoj ma mirë situatën aktuale cilët e kemi në qoftë ekonomike, demografike apo për të ardhen e komunës Ulqirit. Pa tjetër kjo punohet e 5 vjetë me intensitet bazë të dhënave cilët i ka mune kjo plan për mendimin tëm është duke punu ma tepër këta 2 vitet e fundit, sidomos është punu këta 6 mujt e fundit ku kemi pas edhe një angazhime dhe shruzej rasin edhe i falenderoj të gjithë atate cilët janë angazhu për përpilimin e ti plan që është ndërmarit e cilat punojnë në komunë tonë e merej me atë pjesë të profesionalizmi dhe më thanë kërësish me ndoj për ndërmarin usjes kanalizimin, ndërmarin e elektrodistribucionit, sepse shifit edhe në këtë draft
që vërejtjet e tyre ishin vërejtje shumë, nuk ishin vërejtje fundamentale, por ishin të vërejtje të cilat paka shumë në periudën e ashme përpunusi i ti plani hapsinor, e ka shumë leqë që ti te i kaloja dhe kjo plan saj përket saj pjesës, sepse një plan nuk përbahet vetëm prej pjesës urbanistike, por ka dhe pjesë tjera, dhe më thonë pjesën ishin përbahet për 5-6 pjesëve kryesore të cilat e bajnë këtë plan. Pra, patjetër që do të flasim edhe gjatë diskutimit të radhës. Zotëria Lezaga, sjellja e planit është shumë e rëndësishme edhe për nga aspekti ekonomik, apo jo, pasi që mungesa e planit sjell edhe bariera në investim. Patjetër, normalisht se kushti paraprak për çdo investim është që ai objekt, ajo ide investuese të jetë parapamur me planin hapësinor të një vendit. Normalisht plani hapsinor ka shumë rëndësi për zbatimin e strategjisë të zhvillimit ekonomik për një vend dhe për atë arsye ky plan ka një mungesë në vendi, ka një defekt sepse aty nuk i ka parapri ashtu si ç'është rregulli, nuk i ka parapri aprovimi dhe përcaktimi i strategjisë së zhvillimit të komunës së Ulqinit me të cilën qytetarët e Ulqinit, me të cilën organet kompetente e pushtetit lokal të Ulqinit e kishin caktuar vizionin dhe qëllime zhvillimore të kësaj komune në kohën si për cilin punohet plani hapsinor. Dhe në këtë mënyrë kemi bërë një lëshim dhe kemi lanë mundësin dhe faktikisht i kemi obligu, i kemi detyru për punusit e planit që në vend të jonë ato të caktojnë vizionin e zhvillimit dhe të përcaktojnë skenarin e zhvillimit të cilin e kanë para pa me planin hapsinor të cilin duhet i cilin duhet të aprovohet. Zotri Perovic, ju nga organizatat e jo qeveritare keni ngritur zërin disa herë për planet hapsinor, por ajo se çfarë është shumë interesante, pse plani hapsinor i komunës së Ulqinit është hartuar në Podgoricë dhe jo në komunën e Ulqinit ashtu si që është bërë me komunat tjera? Ne vetëm mund të konstatojmë se është bërë një lëshim dhe i shkelje ligjore me këtë hap dhe nuk mund të përgjigjemi drejt për së drejti në pyetje pse ka ardhur te ky lëshim. Për ne është me rëndësi se nuk ka qenë qasja në nivel serioz ashtu si e meriton plani zhvillimor, plani hapsinor i komunës së Ulqinit. Ka mungu gjatë këtyre 5 viteve edhe transparenca, si që kemi pas rast të ndigjojmë edhe në diskutimet publike, dihet se hartimi të një plani hapsenor duhet të parapri në një farë mënyre një anketim i qytetarve. Pra të merët, para se të fillohet opinioni i qytetarit, nuk është marë opinioni i qytetarit, me gjithë se përpunust kanë pohu se kanë ba disa loj anketash, disa anketa i paskën ba me qytetar, por në qovë se ata nuk janë drejtu, nuk po themun të është drejt përse drejti monitorin grupë Ulqinit, por atyre organizatëve tjera të shoqërisë civile, atyre individve që janë shquar gjatë këtyre 10-15-20 viteve të fundit me interes për zhvillimin e Ulqinit, për interesin e komunitetit lokal, nuk e di dike për e tyre që kanë kontaktu për punosit edhe kanë marë opinionin. Pra për që nuk e kanë marë opinionin, ne kemi pas, kure kemi marë ndorë draftin e planit hapsinor, kemi tentu që në atë afat të shkurtër të cilën disesi të gjithë së bashku kemi pas sukses të shtyjim prej 30 ditëve në 60 ditë, bashkë me komunën e Ulqinit, të arrim që të kemi një qasje serioze, sidomos ndaj hapsirës, sidomos ndaj atyre pjesëve të komunës e Ulqinit, që komunë e Ulqinit është ndërkumat me të pasura në rajonin mesdhetar, është ndigju prej ekspertve në tërezën tonë të rëmbullakt, pra kemi organizu një tërezë, cila kemi titulu pra jo rastësisht kujdes me hapsirën, sepse koncepti i zhvillimit të qëndrueshëm është koncept nuk është edhe shumë i ri, por është koncept i cili ka ardhë si rezultat i zhvillimit të pa kontroluar në për zonat e shtetet të zhvilluara industriale që është dashtë ma avon miliarda me shpenzu për mirësu gabimet e zhvillimit të hovshëm që e kanë pas pa kontrolët, për ndryshe zhvillimit që ndryshëm është zhvillimi matun, zhvillim me kujdes, zhvillim i menqur, pra që të mos bëhen këto gabime, që plani hapsinor mos të përpunohet në një situatë jo transparente, ku
rëndom kur ka jo transparenca, atëherë inkorporohen atë dhe interesat vetjake, interesat veçantë të kapitalit e tjerë e tjerë. Ne kemi tentu që me këtë tërhez vetëm të tërhekim vëmendjen për disa zonat që duhet pas kujdes kur planifikohen. Ju thoni që është dashur të pyetën qytetarët. Kur është fokusit e qytetarët nga Ministria për kacë, thonë që gjatë një diskutimi, konkretisht përfaqësuesi i Ministrisë Nikola Petrovic, në një diskutim publik, tha që qytetarëve të Ulqinit nuk i ka kushtuar asgjë hartimi i planit hapsinor, ekonomikisht flasim. Kjo ka qenë një lapsus se aty për aty ai nuk ti prej ku e ka marrë vrejtjen se në qovë se prej bugjetit të shtetit paguhet një plan edhe ne jemi taksa paguhet dhe me dhanë edhe qytetarët e Ulqinit kanë pa marrë parësysh se nuk e pagan bugjeti i komunës. Qytetarët gjithmonë taksa paguhet dhe në emër ti shpenzohet çdo bugjet. Pikrisht kjo ishte pak shumë edhe fyesë për qytetarët, pasi që janë teksa po dhikuës të regullë. Saj, për këtë qytetarët mendoj se kanë marë përgjegjen më të denjë në këtë diskutim publik, jo vetëm kë përpunus për taken, për shkollë edhe përpunus tjerë, sepse qytetarët e Ulqinit kanë tregu një vigilensë dhe kanë tregu një interesim të madhë për interesat komunitetit edhe kanë qenë shumë aktiv gjatë kësaj ti diskutimit publik. Zotri Qobi, ju vinin nga një shtetë mjafti reguluar, apo ja? Kurse sa i përket planit hapsinor të komunës e Ulqinit, 5 vite planifikim dhe 5 vite realizim, pasi që është i planifikuar deri me 2010, modeli cilit shtetë mendoni se është? Po, qyre, se cili shteti ka ato regullët e vjetë, i ka ligjet e vjetë, kështu që edhe na duhet, edhe pa marë parasysh që jetojme një shtetë që ka konceptet tjera dhe primit institucioneve, e respektojmë procesin edhe institucionet e shtetit të Malit Zi dhe të veqeverisjes lokale. Por, kur flasim për planifikim hapsinor, me plot endje i ndëgjova para biseduasit, këtu për teleshikusit edhe për banorët e Ulqinit, kishtë qenë ndoshta e mirëse ardhun, me ju ban një qasje të planit hapsinor prej dy aspekteve. Atër që unë e kam balin në vrejtjen që ja kam danë, ja kam dërgu edhe veqeverisës lokale, të thot edhe ministrisë për zhvillim edhe për zhvillim të qëndrushëm të Malit Zi dhe turizëm, ishtë shumë interesant fillimisht se si fillon procesi, si procesi i planifikimit hapsinor. Na e kemi në vitin, nësë zgabohëm ishtë ligji për planifikim hapsinor dhe në ndërtim i cili ishtë i 2005, ose i 2000, nuk e di se cili ishtë, edhe shumë qartësi, në një 45 aty jep ingerencat komunës do të që ka drejt edhe ishte vetëmja instancë e cila merët me planifikimin hapsinor. Po ishtë shumë interesant se në vitin 2008 aprovohet ligji, ndryshohet ligji, dheri në vitin 2008 ka qenë planifikimi hapsinor i qyteteve, në vitin 2008 bëhet planifikimi urban hapsinor, do thot i shtohet edhe një fjalë urban, ku do thot i jepen kompetencat ose ingerencat instancave qoshin ato lokale, apo qendrore, që të hynë ma tepër, pak ma thellë në analizën e konceptit të zhvillimit qytetit. Për mu, si arkitekt dhe urbanist, pak ishte, si thonë ta, ngarkes. Ishtë ngarkes se për se cilin zhvillim duhet ekzistojnë disa shkallë, ku se cila shkallë ka një farë mënyrë të verifikimit prej instancave të institucioneve lokale, apo aty në qendrore, që mos me deviju, do thotë për një proces të shkurt, me deviju e me ndërtu diska ose me planifiku diska të madhe. Pra nëj, i egzistojnë krejt ato gjitha ato hapat që me shku gradualisht të një plan i cili ishtë i mirë fillt edhe ishtë i qëndrushem. Kështu që në vitin 2008, bëhet ndryshimi i ligjit, ku në një 47 dhe 48, të thotë, hiqet komplet ingerencat që kanë qenë të detajume, të specifikume, për veqeverisin lokare për më bërë planifikimin hapsinor, ta shkëthet në një 47 dhe 48, ku i kthehet, vërtet i jepet komunës prapë të drejt, por tani shtohet edhe një e drejt tjetër që se ka pas qeveria deri në atë moment për me marë ingerencat e planifikimit hapsinor. Këtu tash, për mu, e thash edhe në një intervjist që dhash për televizionin shqiptar të Mozaikun, televizionin shqiptar të Malit Zi, është shumë interesant se nëse bajnë një farë paraleles, një farë krahasimit, kur vjen qështja e vendimit qeveris për caktimin e brezit detar,
që është, do thot, i merrin ingerencat komunës të caktohet brezje detari jashtë ligjeve, të njajtën gja, qeveria e malizime, vendimin e saj në vitin 2009, pa kur far arsytimit juridik, në bashkëpunim me ish-kryetarin i cili nuk ka pas drejt ligjore me e marë një vendim të tillë edhe me ia dhanë ingerencat Republikës për me planifiku planin hapsinor. Kështu që aty bëhet një shkelje ligjit. Por desh tash po themi te çështja e planifikimit, po të planifikimit tek cili është kryetari. Po, se kemi mas. Po, e kryetari zoti Hajdinaga. Zoti Hajdinaga do thotë merr një vendim i cili nuk i takon me ingerencat edhe me ligjin edhe me statutin e veçërisjes lokale, nuk i ka pas ato drejta me ia dhënë qeverisë ato, se qeveria i shlyp disa herë në 48 e njërët decide e sqaron se kur i meret e drejta veçërisës lokale për me banjë planifikim urbanistik hapsinor. Kështu që nuk ka pas asnjë vrejtje për i qeverisë qendrore, se e qeveria qendrore duhet më artë e qeveria veçërisje lokale, me thanë, qyre, ju jeni në kundërshtim me zhvillimin e malit zi, ju jeni të engadarsur zhvillimin e qytetit, ju jeni në këtë kundërshtim, të thotë, duhet disa vrejtje me qenë proces për me mujtë mja marë ingerencat komunës. Por talajmë këtë, si thonë të aspektin ligjore, i cili do thotë kam rritë aty ku kam rritë, edhe ishtë ashtu si Theda Gjemali, ishtë ashtu aty ku ishtë, të kthejmë i tash të konceptit, qka do më thonë planifikim hapsinor. Unë kam me pak i dëshprum në atë se qytetarët e Ulqinit nuk janë eduku, do thotë nuk ka pas workshops, ose për i sektorit, do thotë sektorit jo qeveritar, ose për i administratës lokale, me i tregu qytetarit se qka ishtë planifikimi hapsinor. Planifikimi hapsinor i ka tre elemente shumë, si janë të thjeshta, meret me resurset të cilat i ka një vend, një komun, meret me populaten, do thotë faktori njëri, edhe meret me aktivitetet e tyne. Do thotë kombinimi i këtyne tre elementeve janë baza e planifikimit një qytetit, do thotë resurset, populli edhe aktivitetet, se çka donë me shtijat popull me punu. Do thot, ishte jona ajo e cila e dikton një koncept zhvillimit planifikimit hapsinor. Për atë arsy, ishlyp me punu shumë me popullin që me e kuptu popullin se çka dhe me thanë me planifiku një tansi hapsinore, do thot, të veqeverisjes lokale, e cila, pa marë parasysh, do thot, divergjensës edhe intereseve të ndryshme, duhet ta kemi parasysh se ashtu se si e ka rëndësin plani hapsinori i malit zi, ashtu të njajten rëndësi për mënyrë pak ma të vogël, në miniatur, e ka të njajten rëndësi planifikimi për hapsinën e veqeverisjes lokale, dhe thotë për një njësi bërthamore të veqeverisjes ose të përbarjes të shtetit malit zi, e cila faktikish paralisht duhet me qenë e barabartë. Qka do thotë e? Do thotë që plani hapsinor ishtë politik, plani hapsinor ishtë ekonomik, plani hapsinor ishtë ekologjik, do thot krej këto elemente, ashtu se si i ka plani hapsinor i malit zi, i ka edhe plani hapsinor i Ulqinit. Do thot gërshetimi i gjitha këtyne elementeve ishtë nevojit që të elaborohet me populaten, të elaborohet me partit politike, të elaborohet me sektorin jo qeveritar, që gjithë së bashku, se ishtë shumë thjesht me thanë, kemi ba tryezat trumbullakta, kemi ba, do thot, kemi diskutu shqyrtime publike, por pytja ishtë sa janë kualitative në aspektin profesional ato shqyrtime publike ose ato tryezat trumbullakta, edhe a kajnë efekt. Faleminderit zotrin Shopi, me siguri që kanë pas efekt, është bërë çdo gjë që ka qenë brenda mundësive, pasi që shqyrtimi publik ishte në kohën në sezonin veror dhe mundësit ishin mjaft të dobta për të inkuadruar të gjithë të qytetarët, por si të qoftë është dikush i cili të gjitha këto në një mënyrë ndoshta të papëlqyeshme për qytetarët i përcjell tek komuna Ulqinit. Por që nuk do të thotë se jemi fajtora, po jo. Atë se çfarë kanë bërë qytetarët për 2 muaj gjatë shqyrtimit publik, zotria Xhibeti, mund na tregoni më tepër për draft planin, sa ka pasur interesim, pasi që është diku rreth 270 kërkesa që kanë ardhur në qoftë nga qytetarët, por edhe nga vetë komuna Ulqinit. Cilat keni qasje se cilat ishin ato kërkesa? Do të vinë shoqë sa i përket planit hapsinor, për shembull, në praksë në botë, shteti i Izraelit kur i shkriu, edhe nuk ka kushtetutën. Vendimi i parë Knesetit që ka pru, ku shformu shtetin Izrael, që është miratu plani hapsinor për shtetin Izrael. E ka që vendimi i parë
kur ka formu shtetit. Dhe thonë, ka një rasi të veçantë, si dhe mësë për ne ku jeni si komunitet, dhe jemi si popull i cili ka specifikat e veta krasim e pjesën tjetër shmalitësi. Saj përket kërkesave qytetarve, dhe unë duhet të thëmë edhe jam mirë njohës ekzekutivit, kryetarit komunis, nën kryetarve, si dhe mësë sekretariatit për urbanizm, po flasë saj përket kësaj periudës që kam paunë dhe që janë mundu ata, mreda musive tyre profesionale, që të kyqen në lidhe me këtë draftin, para se lidhe me këtë draft, dhe i sa ka kena pruna në kuvend, dhe më thanë, e kenemi kandidu si në mledhe në jashtë dhe të kuvendit. Para kërkeset e qytetarëve ka qenë mbi 270 apo 80 vrejtje të qytetarëve, kemi edhe 14 vrejtje të qytetarëve të cilët i ka në dërgu direkt në ministri, për turizëm dhe rregullimin e mbrojtjes së mjedisit dhe turizmit. Pra, përveçse 320 ankesa ka qenë qytetarëve. Mirë po, për mendimin tim, çdo ankesë përpunuesi edhe komisioni do të analizoj, por më me rëndësi janë përfundimet i kuvendit komunal, ku i kemi pas 13 përfundime, të cilat sipas mendimit tim ato janë pjesa më e rëndësishme e kësaj periudhe sa i përket për komunën Ulqinit dhe për qytetarët e komunës Ulqinit. Vetë komuna Ulqinit kishte vërejtje dhe a i keni dorëzuar apo pa janë? Pa tjetër, ka qenë, historia ka qenë shtu, ne kemi pas dy rrugë, kur kemi anë pushtet, normalisht, kemi pas një rrugë që mas të kyqemi hiq dhe të shkom në këtë mënyrën që ata ka i marë, nuk e ka pru vendimin në kuvendi komunal, pa ka pru kretari komunal, dhe tha ka qenë aja, si që spekojnë juristët, ka qenë aja mos përfili e ligjore, apo rruga tjetër, rruga shumë bavë shtirë, ku mu kyqë edhe ekzekutivi, edhe pushteti lokal, edhe kuvendi, edhe shoqatat jo qeveritare, që të mundohemi që ky plan hapsinor për komunin në Ulqinin, për periudën e ashme të jetë sa ma kvalitet dhe sa ma e mirë, dhe me thanë, sa ma e përshtatshëm për banor të komunin në Ulqinin. Ne kemi shku në këtë rrugën e dytë, ka pas takime, unë edhe sa i përket pjesës teme si profesionalist, sa i përket asaj për ekonominë e ujrave, ata unë kam pas takime dhe normalisht unë jam i knaqën sa i përket asaj pjesë. Mirë po, e kam qartë situatën se ka qenë kryetari komunës me stafin i ti, ka qenë sekretari për i qili ishë një farë mënyre direkt i lidhur, sepse ka profesionalist të mërëndë, të cilët merën me të lami, edhe kemi pas vrejtjet, pa ardë drafti në shërtim publik. Sikur se tu kishim miratu ata vrejtje, dhe të kishtë ardë drafti në shërtimin publik, dhe vëdhanë, e kam kërësore për disa pika, që në ti kam kuptu në si janë ka qenë matë rasishme, dhe vëdhanë, kërësish ka qenë, dhe vëdhanë, në lidhje me pjesën e Vardanusit, ka qenë pjesa prej hotelit Albatros deri në Gjerana, deri në molë e plajës madhe, ka qenë pjesa saj përket hoteleve në plashtë të madhe, ku ka qenë vrejtje, pa dalë drafti, ka qenë vrejtje të qumur nga ekzekutivi, që kishte qenë mira këta vrejtje, me shkrim normalisht, prej sekretariatit, që ta vrejtje të para se vjetë drafti. Mirë, po ata ka i pas të përpilum, të përfundum, faktikisht, projekt draftin, dhe ka i pas të bamun gati saj përket shërtimit publik. Shtu që ka qenë shumë shtirë për me dhe përtu e dhe sepse i ka i pasë ata përshime nga ndërmarit publika dhe procedurën në ligjore e cila duhet. Ekzekutivi ka pasë premtime se në periudën e ashme do të ato vrejtje nga ekzekutivi, disa vrejtje, ka pasë e për zonë industriale dhe për disa pjesë tjerë të shmës të... Ata vrejtje do të merë në shërtim dhe me sigurit do të realizohet. Mirë po, duke ditë sepse nuk vare, sepse përfundimisht e ka fjallën e fundit e ka qeveria, ka qërë prej kryetarëve të klubeve në kuvendin komunal, prej shoqata jo qeveritare, ka kërkut edhe a ish ka qërë përmendimin të iniciative mirë, që të matë seansa jashtë të kushme, ku edhe na si kuvend, sepse përfundimet e kuvendit ka një vlerën dhe rëndësin të veçanë krasime të. Pra ndaj unë edhe shpesej rasin, këtë moment që ti falenderoj shumë, jam mirë njohës shoqatave jo qeveritare, ekzekutivit, në kry me kryetarin edhe në kryetarët, si jamë sekretariatit për urbanizme dhe një pjesë këshillit për mbrojtjen e mjedisit, dhe këshilltarve që në ka ndihmu me sugjerimet e tyre dhe me punën e tyre në ka ndihmu neve këshilltarve që ti prumë të përfundime për mendimin tëmë një formë njëre
që i ka plëcu kërkesat dhe hapsirat dhe nevojat të cilët i ka kërku qytetarët e komunës së Fshinit. Zotre Elezaga, cilat janë pikat më të papëlqyeshme apo më të papremnueshme se pas jush në planin, parashikojnë shumë gjëra, sidomos ndërtimin të marinave, golf terrenet, sa janë të realizueshme? A ti fërmën gjitha, a jenë sigur që kena shumë mjaft kohë? Para se të kalen këtë pjesë në pjesë ju, i kishë më dalë përkësarën këtë qështën si e preku zëti Qobaj, edhe saj përket saj problematikës dhe bazës juridike për aprovimin e planit hapsinor në këtë njërë. Ishtë masë e qartë sepse ka pasë edhe përshtu paksa dhe ndoshta dhe kesi kuptime, sepse si spjegim kryesor ishtë danë si Komuna e Qinit është e varfër, nuk ka mjetë dhe Republika finanson planin hapsinor. Ishte nuk ishte vërtet se ishtë dash Republika me marra dhe ingerencet me aprovu, Republika ka mujtë me finansu, e ingerencet për aprovimin e planit me metë në organet e pushtetit lokal, ashtë të ishte para pamën me liqë, për ndryshe edhe në komuna tjera, në Martëzi finansën në Republika aprovimin e planeve hapsinore, sepse ka për këtë dedikim ka edhe mjetën nga organizatet e shumë të ndërkomtare. Ashtu si këj argument absolutisht bje poshtë. Saj përket vetë kësaj qështjes, a ka bazë ligjore, a nuk ka bazë ligjore, atë ishë masë e qartë, sepse kushtetitore ishte qartë, ishte ingerenca kushtetutore, pushtetit lokal që të planifikojnë hapsinën në teritorin e vetë dhe të planifikojnë zhvillimin, ashtu si dhe kushtetuta parashef mundësin që ingerencët e pushtetit cendror të barten në pushtetin lokal, por nuk e parashef mundësin që ingerencët e pushtetit lokal të barten qeveris. Ashtu si ishtë masë e qartë e kërlitë, se kërlitë ishtë nuk ishtë në pajtim me kushtetutin. Por edhe normalisht metet aja si kryetari komunës nuk ka mujtë me bajtë vetëm me autorizu qeverin, me pruvu vetëm një vendim të cilin ka qeni të autorizumon aji për me pruvu, jo kuvendi. Dhe me thënë, duke ditë, duke njësur edhe vetë qeveria, se ka shumë mungesa dhe shprasina në këtë bazën juridike të këti vendimit, ato kanë para pa me marveshtje një mundësi tjetër dhe një obligim qëli nuk e parashef ligji, por e kanë marrë bivejdi një obligim tjetër, dhe kanë thanë që duhet të formohet këshili i përbër nga përfasusit e komunës dhe ministris dhe një ekip ekzekutiv qëli do të punojnë në punkt ekzekutive të proponimit të planit dhe do të vendosin me konsensus. Në atë njërë ato këndash si me siguru edhe qytetarë të Ulqinit edhe pushtetin lokal se në planin hapsinor të Ulqinit nuk do të aprovojnë ato zgjidhje cilat kemi qenë në kundërshtim me interesat e komunitetit lokal. Por ajo që ka ishte shumë e çuditshme ishte indiferenca dhe mos inkuadrimi i pushtetit lokal za tyre 5 viteve mos interesimi pushtetit lokal që të në mënyrë të vërtet të meret me përponimin e planit hapsinor të Ulqinit dhe ato trupe nuk janë formu hiq dhe ato në shafs një mos e përmenda dhe njëherë atë mungesën e planit strategik të zhvillimit cili normalisht që dashme qenë pas për ashtu në këtë situatë nuk ishte të qudishme se drafti i planit hapsinor për Ulqin ka dhe ka që mungesa dhe kemi pas shumë vrejtje të qytetarve. Ajo që ka shafu në si munges, mësë me hytë është të mungesa në detaje, si shafu në si munges kërësore ishte se përpunusin nuk ishte bazu, sepse Ulqini nuk ka fillu planifikimi i hapsinës në Ulqin me këtë plan hapsinor. Ulqini ka një histori të bajegit të begatshme me planifikimin e hapsinës dhe me planifikimin e Ulqinit i shmarë edhe janë marrë edhe organizatet nërkomtare. Një kohë kanë përnu, ka qenë një plan cili diket me viteve 70 ishte aprovu, ishte plani general urbanistik për Adriatikun jugor, të qenë kanë përnu ekspertet e kombëve të bashkuar. Dhe ajo ka qenë dokument cili ka qenë bajegi i përpunu në pajtime standardet në botnore, dhe me thanë jo të tyre të reo e këtu, dhe aty me atë plan janë vu të melet e konceptit të zhvillimit hapë që nërë të Ulqinit. Gjithashtu, Ulqini ka qeni edhe përshimur me planet hapsinore dhe planet strategike zhvillimore të Republikës gjithë kësaj periudhe dhe ka qeni i parapamë si një qendër i zhvillimit
arshëm turistik të Malit të Zi, jo vetëm Malit të Zi, por edhe të rajonit krejt, sepse duke u bazuar në potencialet cilat i ka Uqini për zhvillimin e turizmit, dhe une këto baza dhe këto përparësi të Uqinit nuk isha për në draftin e planit hapsinor të cilë ishtë cilisht propozu për aprovim. Absolutikisht. Zotri Perović, nga zhvillimi ambiental, si e vlerësoni draft planin hapsinor? Pasi që në Tryeza dhe vazhdimisht jeni marur me, keni potencuar, do të thotë, zhvillimin e qëndroshëm ambiental? Po, ne, pikrisht edhe kur kemi mendu për organizimin e Tryezës Rrëmbullak gjatë diskutimit publik, e kemi bashkë organizu me organizatën e njohur në jo vetëm në Malit të Zi për mbrojtjen e mjedisit dhe vlerave ambientale, që është Green Home. Kemi pas tëftuar në Tryezë ekspert të pavarur, sepse kjo është shumë rëndësishme të jenë ekspertet e pavarur. Kemi jenë dëgju pra vrejtje të shumëta, sidomos janë kanë qenë ato vrejtje të drejtuara drejt marineve dhe golf tereneve në komune Ulqinit. Jenë dëgju disa të dhe në fare për mu të reja, saj përket strategjisë zhvillimit të golf tereneve në teritorin e Malit të Zi, që ka hartu qeveria Malit të Zi, ka qenë, është pra, kemi të bëjmë me një dokument që është shpejt-shpejt është hartu, është hartu për nevojat kur një moment ka qenë në mod dhe janë paraqit shumë investitor potencial, edhe pa kurfar kriteresh është planifiku diku në veri të Malit të Zi, një golf teren për mes parkut nacional. Pra kaq për vlerat e këti dokumentin e të cilët bazohen, sepse të mbështetur kështu me shpatla për mur për punusit edhe në Tryezën e Rrëmbullak kanë thanë, nësa për golf terene ne jemi bazohen në dokumentin strategjik të Malit të Zi, ata kërkojnë dy terene, ne i kemi gjetë dy terene, e ku i kanë gjetë, i kanë gjetë në plajsh të madhë terenin e golfit edhe në Malit të Bris, para në qovë se edhe kemi një farë obligimit që në teritorin e komunës e Ulqinit ata duhet planifikohen diku tjetër, ose edhe të planifikohen me aq shumë kujdes sa që në draftin e par, në dokumentet e par, si që është këtë dokument, nuk duhet t'i lehet planeve tjera detalje urbanistike, por me njëherë në këtë plan duhet të planifikohen standardet më të larta ndërkomtare për mbrojtjen e mjedisit, edhe atëherë i thuaj investitorit bujrum në qovë se ke ti mundësi, ke barti që të hysh në këto lloj shpenzimesh, sepse ne më të vlefshme kemi liçenin e Shasit edhe të gjitha zonat e Knetave edhe plazhin sidomos, se sa përfitimet që mund të bëjë një golf teren. Sa pa marrë parasysh që golf terenet janë me të vërtet shumë të rëndësishëm për zgjatjen e sezonit turistik për çka ne kemi shumë nevoj, por duhet një farë kujdesi, nuk mund të thotë është, oh, golf terenet se janë të mirë, janë modern, po të ishin aqë mirë, aqë të modern, mund të ndërtoheshin edhe në për ato shtetet prej ka vinë golferet, por rëndom është ba një invazion i shteteve kështu si në tranzicion, si shteti i Malit Zi, edhe haqëkojmë atjet ndërtojmë golf terenet. Pra janë shumë të rëzikshme, e sidomos marinat të cilat nuk ka kur falë logike të lehet mundësia që në teritorin e komunit Ulqinit të ndërtohen 4 marina, për i sparë nësë kemi nevoj për 4 marina, edhe në qofë se kemi nevoj për një ose për 2 marina, duhet jemi shumë të kujdeshëm se ku të planifikohen, se kur i thuj të 4 marina, e ke nevoj për një marin, investori i parë vjen e zgjedha teritorin ku akaj, ma me hesap, si thot, edhe të ndërdojnë aty ku ti e ke teritorin më të ndjeshëm sa i përket ambientit. Pra nuk mund të lehet në këtë draft, në këtë plan hapsinor, asë mundësia për 4 marina. Kjo është vërejtja kryesore që është në të gjodhën të rezën e rrëmë. Prej 4 marinave, njëna është propozuar të ndërtohet në Bun, njëna në Liman, njëna në Valdanos dhe njëna në Port Milen. Por si pas jush, pamvarsisht prej cili prej juve, cili nga të planifikojmë për njënën nga marinat, ku do të ishte vendi më ideal? Saj përket asaj sa kam arritu në të analizoj edhe idet e ma përpashme, të kahmotshme, për një marin në komunë Ulqinit, ajo do të ishte për një marin, për nevojat pikëspare të qytetarve të Ulqinit edhe një pjesë të turizmit, sepse në marinë në matafër të kemi këtu në Tivarë, nuk është lërë saj përket marinave, marina Tivarë nuk është lërë për komunës Ulqinit, do tjetë aty mas kalaj e diku në Liman, në mjetë gurve, edhe
do t'i përmbushte nevojat e komunës Ulqin. Nuk vjen konsiderim asesi në qovë se kemi plane për revitalizimin e një simboli, si që është Port Milena, për revitalizimin e saj, ajo do të fundose i plotësisht në qovë se ndërtohet aty marina. Gjithashtu edhe në bund, duke unis prej rrymave detare, atër do të ndotet komplet plajji i madhë prej ndotjes në jo vetëm buna. Gjithashtu dhe gjiri valdanosisht është në këtë fazë do tjeti pa prekshëm. Pa tjetër, dikush tjetër, lidhur me marinat dhe ndotjen, keni mendime tjera, ku do të ishte ideale të ndërdoheshin marinat? No, pajtëvon plësisht me gjemalin në atë aspekt, i vetëmi vend, edhe ajo që ka thotë distancën mes Tivarit e Ulqinit, isha që shumë e vogël, kur nëse merë parasysh një metropolitan botënor, do thotë një qytet botënor, dikon në Evropë ose në Amerikë, një distancë prej 20 km e shumë distancë e vogël, kur ishtë komunikacion ishtë i mirë. Kur janë në pytje e qështjet ambientale atëherë kove të fundit, por edhe në seancë është dëgjuar se do të betonohet edhe parku në Ranë. Kush mund të përgjigjet për të, pasi që është mjaft delikate të mbetet edhe pa të parki cili është atë? Para se kështë shku në detale, kisha pas qef me u kyqë në analizën e përgjishme të planit hapsinore për përpilusit e cili ka ba ofertën para kuvendit komunal edhe shqyrtimet publike. Plani hapsinor, sidomos i Ulqinit, na hymë detale, bisedojmë për marina, bisedojmë për zonat e ndërtimit, bisedojmë për shumë që për turizm, por e harrojmë faktorin kryesor. Do thot, faktori kryesor i planifikimit të një qytetit, planifikimit hapsinor të një qytetit, sa i përket të planimetris, të shtrijesh urbanistiket një qytetit, elementi kryesor i ti është numëri i qytetarve. Edhe është ajo se çfarë kahjes, unë e kam lexuar me vëmendje shkrimin e Skënderit që e ka pas në lidhje me zhvillimin e hovshëm, zhvillimin mesatar, apo zhvillimin nga dalsum të Ulqinit, që ka qenë shumë një tem interesante që e ka prek, e aty edhe përpilusi ofron, do thot, tri varianta. Varianta e zhvillimit të turizmit masovik, zhvillimit të qëndrushëm, edhe zhvillimit ekologjik. Në këto rrethana ku gjendet Ulqini, faktori kryesor do thotë është faktori njëri edhe hapsina, të cilët elemente duhen me u marë edhe me u shqyrtu, do thotë prej këtyne tre aspekteve, prej këtyne tre koncepteve që ka ofru përpilusi, apo që është një standard i planifikimit hapsinor. E këtu tash nuk duhet të kalojmë në detale, sosht është shumë e rëndësishme një marina, apo dy marina, apo tri marina, por marinat caktohen prej asaj se sa ka nevoj populata, ka do në me shku qyteti, edhe prej asaj se a dojmë me rujt ambientin apo zdojmë me rujt ambientin. Prandaj, përcaktimi i cilit vizion ka me marë Ulqinin zhvillimin, kahjen, trajektoria e zhvillimit Ulqinit, ajo ka me përcaktu atë se si ka mu zhvillu Ulqini. E këtun e sho një disconnect të plot, në mes të asaj se përpilusi i planit hapsinor ka qeni shkëllqyshem në aspektin e prezentimit të strategjis të zhvillimit Ulqinit, ku i merë gjitha për bazë të gjitha dokumentet ndërkomtare, të gjitha parametrat shkencore për zhvillimin e qytetit. Do thot, në aspektin e literaturës, në aspektin e teorisë, do thot, e kalon provimin. Edhe kur vjen çështja te libri i parë, të cilin e ndan, unë kam nda, faktikisht e kam nda në librin e parë, do thot, të dhanave për qytetin e Ulqinit, kurse i dyti ishtë, do thot, verzioni apo përcaktimi që duhet me marë Ulqini për zhvillim. Këtu tash ka shumë të meta. Ka shumë të meta, sa që njëndër, do thotë, aprovusit e planit hapsinor, për planit detalë për fushën Ulqinit, ka qenë Skënderja, nuk e di fudi a ka qenë dhe pjesa e asaj administrate, por këtu, si gjduket përpilusi, do thotë, kure ka shkru atë rekomandimin për fushën Ulqinit, do thotë, fushën Ulqinit veç ka qenë e aprovume si plan hapsinor, a këtu pasqyron, a thu se fushën Ulqinit nuk ishtë e aprovume, do thot ka shumë mangësi e ishtë larkë realitetit. Për atë arsy, duhet me uksyr plani hapsinor prej asaj se sa banor ka Ulqini, qfar kahjes me Ulqini, edhe sa janë nevojat e Ulqinit. E këtët ashtë përpilusi kur vjen
kur vjen faza e projektimit, do thot nuk është kërkon në përputhshmëri me ato tabela të cilat I ka dhënë. Për atë arsye ish mirë ndoshta më tepër me diskutuar në atë se ku do në me çu na ulçinin. Sa banor kena dëshirë na me pas ulçinin për 10 vitet e ardhshme apo 20 vitet e ardhshme. Ktu e ke tabelen e vitit 1985, do thot plani hapsinor ose plani detaj. Plani general I vitit 1985, ku thot që ulçini ka me pas deri në vit, do thot ulçini ka me pas 34300 banor. Mane e ke vitin 2009, ku thot që ka me pas 25.000 banor. Vitin 2011, thot që ka me pas 18.000 sa banor. Do thot nuk ka gjitha këto tabela, të cilat janë si parametra bazë, se kur planifikon, unë e respektoj se cilin për I këtyn e kolegve këtu, e respektoj për vizionin ulçinit, por në fundit, si profesionalist, unë bazohem në tabela, numra. Unë baza jeme si arkitekt apo urbanist është ajo se sa është numri I banorve, sa është numri, do thot ulçini është përcaktu për industrinë e turizmit, se aty e ka të ardhmen, është turizmi, janë banorët e ulçinit edhe është agroekonomia. Një këto janë faktoret të cilet e shtyjnë zhvillimin e ulçinit. Prandaj, pyetja është, sa do në me pas banorë në ulçin, që kanë me jetu në sektorin privat, apo sa banor që jetojnë në banimin kolektiv, sa turista kanë me qenë në akomodimin privat, sa turista kanë me qenë në akomodimin hotelerik, edhe agroekonomin, a do në me zhvillu, do thot, kultivimin ullinit, portokalevit, apo të mandarinave, do thot, këta janë elementet të cilet përpilusi nuk I ka marë parasysh as pak. Është eliminuar madje edhe masterplani. Edhe masterplani, absolutisht. I cili ishte I paraparte të ndërtohet në plazhin e madh. Plazhin e madh. E aty është edhe një gjë tjetër që un kisha pas jef me nda me gjithë këto kolektu, nëse I merr nën zonat e ulçinit. Do thotë ulçini ne kanë dhënë nën zona, tretë rregull. Por anashkalohet mas parit, anashkalohet fusha ulçinit ku ishte planifikuar për 16.000 banor. Do thot, ato të dhana nuk hyjnë në analizën apo në tabelen e përgjithshme të planifikimit të ardhshëm, se na jena të folë, do thot, për planifikimin e qytetit I cili, mos të keq kuptohemi, apo, ulçini e ka planin general, I cili është ashtu si është, por është planin general, ulçini I ka planet detale, edhe është në fazë të aprovimit disa planeve detale e tjera, do thot, kur vjen çështjet e planifikimi hapsinor, nuk mund të anashkalohet përcaktimi I përpilusit të planeve detale, I cili inkuadron në ato plane detale, inkuadron edhe, do thot, banor të vendas, inkuadron edhe turizm. Do thot, gjitha ato numra, të gjitha ato parametrat të cilat janë të përcaktume, apo janë parametrat të cilat ja dikton përpilusit për planin detal, ato parametrat gjitha duhet më marë parasysh, kur bëhat planifikimi hapsinor I ulçinit, pasi që planifikimi hapsinor I ulçinit, fatkesisht, ishte u bëhat tash mrapa, masi që ekzistojnë planet detale, e unë plotësisht pajtohë me skendon, me fude me gjemalin, asnjë plan ekzistus nuk ishë marrë në shqyrtim, do thot, meret edhe vizatohet ulçini, a thu se ulçini për hertë parë, ishte u planifiku, a kur dhije që ulçini ishte qyteti I parë I malit zi, I cili ka pas planin e detal, general, që ishte me 67, apo? Dhe ishte madje model për gjithë malin zi, pa. Zotri Haxhipeti, marinat a janë marrë në ndonjën në vrejtje, është vënë ndonjë vrejtje për ndonjën nga marinat që të eliminohet apo do të mbesin katër? Sa I përket përfundimeve të kuvendit, nuk I kena marrë në analizat, nuk I kena shku në përfundime, mirë po duke ditë ambientin e ushqinit sa I përket të marinave, shumë malet ish përësi sepse kena recipientin edhe shumë malet është mund dërtu në bunë, se sa mund dërtu në lima, po në vërdënës, apo të pjesë tjera, për është që ekonomikisht. Sa I përket marina nuk I kemi, unë ndoshta edhe për hirtë të shqyqyze, ndoshta këta përfundime, për që kemi, jemi edhe emisioni e cënë. Do të plasim, ne endes kemi kaluar të faza e përfundime. Sa I përket, e shikaj, duhet të kemi një qarë, të kemi qarë, edhe në liberë me qenë qarë, sepse ambientin në duhet në I pas qarë, se nuk ishë brek dete të mënqinin. Sigur që të ishte vetë mënqinin, nëse të do të kishë punin mirë.
edhe në marinë së mëndë buke guri gjeranë. A kupten, të shaja marinën se dona tu, se dona tu, se dona tu, atër, thomë haptës nuk dona marinë, në dona mi mblanë, dhe me thani ish marina në Tivar, atër s'kena shme folja dhe na si qytetarë, si politik, apo shuqatë e jo qeveritare, pëse s'ka marinë u qini. A kupten, të shdiket ka mu ba, nuk mund mu ba lërkë bregët. Por janë të planifikuara katër? Ata janë planifikuara të katërt, edhe si fali investimit apo e sapit duke qëtë si mu ba 4 marina në qenë edhe me pas ata punë edhe me jetë smirë, se s'pa vjetë në rrush me ba 4 marina, këta s'pa vjetë një. Mirë pa, sa i përket marinave, dhe me thanë, libet më ba një farë analize dhe të shikohet, ndo është të isha dhe ma mirë mi ba në punë, sepse analize, kë, mu ba marina ke në Limoa, kushtë të shtenë. E ishte, do t'ishte mirë, do t'ishte si kushtë do t'ishte shteti fort të malitësi, dhe me thanë, aja ka qenë ideja ma hershme, mas tërmeti, dhe me thanë, kësi kur të batë tuneli një në kala dhe të vazhdojt derin lima, mirë pa atjer ka qenë situatë tjetër, kurse kjo situatë në mundën e Milan e ty, por faktikisht Milan sa me thanë, në kene, në asë vjenë dikush mundet me gadit, gadis lima. Mirë pa, se mundet mu realizu aja për këta 30 vjetë të ashme, mu së përmer mendja, gjaja ma letë për mu realizu dhe ma pak e damshme për ne, është në bun, për është sepse ka në bazë natyris ish marinë, sigur se ti që janë ta objektet përkoshme që janë ata barakët edhe ata bentët të cilët i ka imba, edhe ashtu e ka indevastu, saj përket mbrojtës e mbjetit ata e devastojnë ma te, përse sa sigur se të bëndë një marinë. Me siguri me mbajtje në hyrjes në detë, dhe më thanë kontakti në mes bunës dhe detit, sigur se nuk është të shumë shtetë, përse sepse aja sasi e lymit e cila derdhën nga buna në detet e ku mbetën, në thënë ku akaj në qinë zero, aja i shumë letë mu zera dhe mu shvërdzu për tampona po për pjesë tjetër, në thënë nuk hidhet. Kështu që përmendimin tëmë, sa i përket ekonomikisht, edhe sa i përket kushteve natyrore, si recipiente dhe sa si ujit e kështu, shumë ma letë mu ba në bunë. Mirë po të është normalisht do t'i ndërojmë edhe kjesë varet prej përfundime tona ne nuk i kemi ta saj për këtë marinave, sepse ishë pak sa lybet edhe një farë lybet një analizë shkatsore, se s'mundar me thonë vetën se s'dona edhe dona këtu apo këtu, por lybet në baj një analizë shkatsore edhe me thonë që për mendimin tonë marina kështë e qërë mirës të rapat, dhe me thonë në njënin për këtyre 4 vendave të qërë të kanë kandidu. Pa tjetër që do një analizë shumë detale, pasi që ndotja mund të jetë edhe mjaft të dëmshme nga ndotësit të ndryshëm apo faktor të ndryshëm, sepse marina kur vinë aty dhe shkaktojnë derdhje të ndryshme, atëherë me siguri që duhet të mendohet në afat gjatë, pasi që kemi pasur edhe rastin e Kotorit, ku ka pasur edhe mjaft probleme. Situata e rastin Kotorit edhe si përfaqja edhe recipienti edhe mjetin ku mund të qenjit i si dita menat ka ndryshime. A thënë, ja vetë të përsoj. Por që rezik shmëria është gjithë një edhe mama. Ta qini paksat temen edhe të rizik, saj përket, dhe me thënë, përvesh marinës, ka vërit edhe për golf terena. Mirë po ishë problem të shna në që se zdona, ne faktikisht jemi në situatë e që jena, si shta edhe kolegu ju në seri, dhe thamë e popullin në zvëgdojnë gjithni ma tepër e ma tepër. Të shna normalisht se për hatër pasqyrës ujore të liqenit shasit, në spagatisim ku gjashës. Mirë po në shasit edhe pa popull, u zi se na i duhet kujtu. A kuptes, sepse në që se nuk zhvillom të, nuk zhvillom të, nuk zhvillom të, apo se faktikisht nuk varë zhvillim për nështë, në mjetë e skena. Si komuna, si komunitet, se të kishim pas mjetëve, siguri kishim zhvillu, në kena e ta mjetëve sa muna me afarizëm, turizmit, me ata, sepse pra pritët dhe një investitor i qili mund të ndërtoj. Pra, sa i përket golf terenit shës, në golf terenit pikës pari, golf terenit shës, sa i përket si përfaqës të derdhës e ujrave, nuk e ka si përfaqës të derdhës të ujrave në liqet shësit, po a ka në malit brinjës, për i malit brinjës, dhe ma thashket të poshën. Aja ma tje për i banë dëmë fushës zogajve, pistullës, saj përket saj, saj përket e dyta, në mënishë që ishë, sepse në nuk uzome pas frikë për investimit. Në asë një investim që li bëhet në komunë tonë, edhe kontrolohëm na, sepse kena mehanizmet mi kontrolu, sepse ne i napim lejet, ne i prumë planet, ne i prumë miraton vendimet, dhe a thanë, në asë kena me qenë taft dhe vigilent që mi kontrolu ata, se qa projektojnë, qa parapajnë, qa dojme bëhë, atër me siguri sa i përket ndikimit në midis do tjetë shumë më i vogën, negativ për edhe.
Pa tjetër se do të bëjnë diçka, se do të ndrojnë ambientin, se edhe Milan Zabele, Milan Sheka Tegra, nuk ishte në qitë gjatë, ishte në ikë popullitan, të ikë për jashtë, të qofë në Amerikë, qofë të kejtë tjetër, kryesoria, në në gjusë, vazhdo më kështu, dhe më thanë, sa i përket investitorve, si komunitet, lypen asë i damas në filim, dhe sa të kapim një. Se sigur se të bëjt një hotel 2, atë e shumë halet të të kishim edhe në, edhe që të kontrollojmë, apo të zvaglojmë të hofë të zhvillimit. Betonimi i parkut në Ranë. Në qovë se nisemi prej të tu i pajtu plotësisht me zëtë një Haxhibetin, du të them se atë e propozojme dhe na për mbrojtjen e mjedisit. Jo dy hoteli, po dhe ja 4-5, po atë ku ka thënë Perënia, ku ka ndërtu atë para 80 vjetë në Suk, atë ku ka qenë Hotel Kopi, ose Galebi, i dikushëm, edhe si pas master planit, një nukleus dy më plasht madhë, edhe na marrim vetin edhe shofim asaj, au, sa mirë që jepështu me liqenë në shasi, sa mirë që jepështu me... Në ndërtojmë të gjitha për një erë. Se mos në bëhet shumë. Unë kisha parë dëshirë. Parku. Unë kam dëshirë të kemë përgjigje për parku në Ranë, pëse dhe të betonohet parku në Ranë. Unë shpërder me e se plani i general mund të shku ajtë detalje që me para pa. Unë kam edhe ushtu. Plani apsinor. Po, ndoshta është gërshëtim, më flitë që është gërshëtim i planeve të më pashme me planin i që i duhet të vijë. Nëse lexoni vendimin e qeverisë, fatkesisht, do thotë veç me ndryshimin e ligjit, do thot e bon planifikim urbanistik hapsinor. Faktikisht me te i jep vetës një farë lirije, ku mundet mi caktu edhe parcelat. Se nëse e keni këqyrë me vëmendje prezentimin e përpilusit, do thot përpilusi të spikon planin hapsinor të Ulqinit në nën zona, edhe kthehet në planin urbanistik të general të Ulqinit, qytetit. E aty është diçka që ndoshta gjithkuj për administratës i ka rëshit, ajo nuk e ka kap. Për atë arsye, duhet me qenë shumë të kujdeshëm, si në aspektin do të profesional, ashtu në aspektin juridik, se sa jemi të shku largë e sa jemi të dhanë kompetenca. Sa i përket ligjit, nga kena qartë, se sa i përket ekonomisë ujrave, ligji ja mundëson që edhe për këtë, dhe me thonë, nëse ka planifiku një rezervar, e aqë ka shku detale që e ka caktu dhe lokacionin mikro. Kapacitetin e kena nabë nëse, s'ka mujtë e me bërë analizë, po e kena nabë gati përse, sa i përket lokacionit, kemi për shemëllin pjantin në ujnave zezë, e para herë që e kena caktu mën mikro lokacionin për i pjantin. Dhe me thonë, nëse, sa i përket, për punimin planeve, ishe dhe në lisë, për infrastrukturë, mirë po saj, për këtë përjen detaljeve, atër që bëhet planin detalje urbanistikë. Atër e jeni pro apo kontra? Pra ana ligjore. Ligji i moqëm ka para pa tre nivele, ka pas planin hapsinor, ka pas planin general dhe planin detaj. Të është hek, kja është pjesa mesme, ashtu si planin hapsinor, është planin urbanistikë, hapsinor. Dhe aji një pjesë të qytetit e përpunon edhe në nivelin general. Për atë ashtu janë hynja dhe në detalje, hynë plani hapsinor. Me sigurisht shumë interesant për qytetarë, ndoshtë edhe ma interesant përsa të merimi me ta vrejtet konkrete, për unë besoj se ishë shumë a rëndësishme të merimi me të qeshtë si ka qilë Zotë Qopa, sepse koncepti i planit dhe vetë skenari i zhvillimit dhe vetë përcaktimi i kapaciteteve që aje gjaj kryesore cila e përcakton zhvillimin. Në mundën e mba gabime ndoshtë shtu hapsinore, por nuk mundën e me gabu, nuk gudzo me gabu në drejtimin strategik zhvillimit Turqinit. Ato e në gabime cilat kushtojnë shumë shtrejt. Edhe mund më nëjë se aty ishtë e meta ma madhe të i planit. Analizat demografike të cilat në të cilat bazohet plani janë shumë të me mungesa shumë të mëdhaja. Jashtë realitetit, edhe janë, por janë bazohen në dëzenat nga koha e kaluar, nuk janë të sistematizume në si duhen, nuk janë konsistente dhe nuk janë të analizuar në ashtu si duhet. Unë e kam cek edhe në gjatë seansës kuvendit, këtu përpunusi ka napsh një analiz shumë detaje të migracioneve dhe e cekat atë problem shumë të rëndësishëm
migracionet mrenda komunës Ulqinit, prej një hapsine, prej hapsineve rurale nga qyteti dhe anësiltës. Dhe merën me atë çështje shumë në mënyrë të përcaktumun dhe japin edhe zgjidhje konkrete për zgjidhjen e këtij problemi. Domethënë, propozojnë zhvillimin policentrik të qytetit dhe zhvillimin aktiviteteve ekonomike në pjesë të ndryshme të qytetit, të komunës, në mënyrë që të ndalet migracioni i banorëve nga ato pjesë ka qendra e qytetit. Por ajo që ishte problemi më i madh i Ulqinit, mendoj se nuk ishte problemi më i madh i Ulqinit sa qytetarët kanë dalë për janë smarit janë në Ulqin ose sa kanë shkuar në shtëpi ose por problemi kryesor i Ulqinit ishte migracioni i qytetarëve të Ulqinit jashtë dhe mos kthimi i tyre në vendinje. Edhe aty tash ishte ajo dilema kryesore, cilin nuk kam dilema aty, unë jam fare i sigurt se aty nuk ka dilema. Ne nuk guxojmë sepse kemi marrë të dhana, të dhana janë sakta. Ka qenë planifikuar si Ulqini sot të ketë 34.000 banorë. Edhe në anë qëse i dim se qka ka qenë planifikuar në Ulqini. Se ka qenë ishdash më realizu në toshtë 10-15.000 kreveta kotelerike në Ulqini. Kjo mungesa e banorëve në Ulqini nuk ishtë pasoj e mos realizimi të qëllimeve zhvillimore. Dhe me thanë, në anë që ose tësh nuk mere në me gjithë ashtyt, pse nuk janë realizu ato qëllime, pse nuk ishë realizu që e unë e kam tu projektin e për shemë këtë pejshtatë e status. Shikoni se ishë si ka qere para pamon të zhvillohet Ulqini. Shikoni që ka ishë këtë zonin si e premeni shpeshu zonë e fushës Ulqinit. Shikoni se ishë para pamon. Dhe me thanë, që ishë rritë në me realizu numrin e shtetëve në hotele, Ulqini kishte pasa 34.000 banorë. Edhe ata, në më thënë, neve në kanik 10-15.000 banorë për këtë kohë. Ndërsa a do në i marë në atë si piknisja, si me i ullë të qëllime zhvillimore, edhe me mjëllë ventilet për zhvillim, apo do në me shiku me pa, se më në këmë kërku për ty në, pëse s'kanë pa analizën për shemull, e për udhave kur kanë shku ma teper, ma steper mi qytetarë të Ulqinit jashtë. Cilë me qëfar moshe kanë qenë atë qytetarë si kanë shku. Sa kohë ka si janë atje, qëfar i struktura ty në e moshës edhe profesionale. Dhe për e ty në analizëve të shikom, a kena mundësi, ma ka një pjesë të ty në qytetarëve të këthe mrapë. Ashtu si Ulqini nuk ishtë, qytetë cili ka 20.000 banorë edhe nuk kena në pasë, është në rinijës, kena pasë në punëtorë për me punësu, edhe të është në lype në mas me zhvillu, mas me ndërtu, mas me planifiku zhvillim, sepse nuk kena banorë. Për kundra zi, unë mëndaj se në duhena me i qilë ventilet të zhvillimit, me eliminu shkacet cilet kanë ba, si mas më realizu ato që ka qene planifiku me për para, me qëllim që një pjesë të mirë të atyre në qytetarëve të kërëm kushtet që të këthehen. Për ndryshe, unë e atër nuk e shëfë si munges, unë e shëfë edhe si avancim, si shans e Ulqinit, sepse duke ditur si Italia dikur e ka pazu zhvillimin e vetë ekonomik në këthimin edhe kapitalit edhe njerëzve që kanë qenë, që kanë shku në Amerikë ma për para, Turqia e njëse e bazon zhvillimin e saj në këthimin e dhe investimin e kapitalit të njerëzve që janë nga diaspora, më sfrasin për Shqipëni, që ka banë Shqipëni, edhe unë aty e shofë, edhe me të vërtet jam vjetë njohë si Zotë Qobi si të regon interesim për Ulqinë edhe shpesh herë, kur aprovohen planet urbanistike, shpesh herë e shofë se vjenë Ulqinë edhe interesohet edhe merë pjesmarje kështu aktive, por në në tjetëve kështu më dashë, që ishë më sjenë më ndoshta, në diaspor të angazhohet e edhe shokët i ti edhe në këtë pikpamje që të qytetarët i jonë cilit ka një kushtë dhe kanë kryu kapital të fillon të i bindim dhe të i kryojmë kushtë që ata të kthejnë dhe të investojnë dhe të kryojmë kushtë që Ulqini ka shansi numrin e banorëve për një kohë shumë shkurt me rritë, me Ulqinat, jo me mënyrë artificiale. Sa për informat një fije, si dhe në kyqe në këtë diskutim, unë ne kemi dhanë mënyrë, ka qenë si kryetari shoqate sa në Smalit, unë ka pasi takim e shkryetarin Cungu, edhe i kemi kërku ati një ndërmjetësim mes qeveris edhe neve për marjen, do thot, me qira të tokës e ekonomisë shasit, me gjithë motel. Edhe një, pajtohëm me Fuadin kur thot që duhet me u zhvilluar për arsye se në Antmali do thot janë njerëzit të ikë, janë rinia të shku, normalisht.
por në anën tjetër, duhet jemi të, si do të thotë, pak më vigjilent se çka domi me çka dojmë me ndërtu edhe në çfarë kahje do në me çuan në malit. Unë e kam analizuar detajisht planin, propozimin dhe studimin e lokacionit në Shas. Absolutikisht jam kundra. Absolutisht edhe arsytimi i arsytimi të cilin e bën përpilusi, arsytimi të cilin e bën përpilusi studimin e lokacionit është komplet jashtë realitetit. Do thotë aty merret parasysh, do thotë ramja e popullatës, mblakja e popullatës në Antmalit, edhe po si tash duhet me ushtu popullata e Antmalit. Nuk ka nevojë për atë, për arsye se nataliteti në Antmalit ekziston, të rit janë, do thotë aty, edhe mundet me ushtrizu. Po si mundet më bajo? Ajo mundet më bajo atëherë kur na jepet diçka neve si diaspor. Edhe nuk kemi pas përkrahje prej qeverisë kalume lokale për këtë gjë. Para një vitit, jo, si ndërmjetësues, na kemi kërku vetë ndërmjetësues me qeverisë, se e dim si qeveria e ka në dorë. Por kemi shku direkt te ambasadori Ndërmanovic. Kemi pas takim para një vitit, ja kemi dorëzuar elaboratin, edhe çka ndodh, ndërkohë, mas 6 muajve, na ndëgjojmë në përmedia që ai lokacion është dhënë dikujt me qira. Do thot, nuk ekziston vullneti i mirë i qeverisë me e inkuadru diasporën. Të jemi qartë. Edhe këtë din, edhe zotnik Krivokapi që në takimin e fundit që e ka pas me diasporën atje. Këta janë probleme konkrete, por të njajtën kohë, qeveria nërë të qeltë, të haptë, do thot e bojkoton diasporën, pa marë parasysh mënyrë publike, deklarative, thot për investimin në diasporë. Ne e kemi dhanë konkret. Edhe për njoftimin e juaj, janë edhe tre projekte, edhe dy projekte tjerë, faktikisht në Antmalit që qeveria na bojkoton. Është shkolla në Sukubin, që kemi mbledh parë, qysh ka qenë kryetar zoti Hajdinaka. Një projekt tjetër që qeveria na bojkoton, është shkolla 10 në Katërkoll. Unë nuk e kam analizuar planin detal tash hapsinor, nëse shkolla 10 do thot theksohet ose veçohet si monument i kulturës të Antmalit. Na ja kemi sësht, apo? Ashtu. Na ja kemi dorëzu qeverisë, do thot edhe kërkesën për shkollë të vjetër. Për arsye se shkolla e vjetër është simboli i Antmalit. Edhe secili anë malas, do thot edhe mësuesat e vjetër kanë thënë që na do na më mbrojt me jetë, do na më mbrojt këtë monument kulturës. Do thot këto sa për informim t'juin, edhe të shikuesve. Do thot qeveria Malit Zi neve ishte në bojkotu, edhe në e kulturë, edhe në arsim në Sukubin, edhe në ekonominë Shas. Pra na duhet, si thonë ta, i kemi marrë kanalet diplomatike, edhe kanalet, dhe thotë, një mirëkuptimit ndërsjellët mes qeverisë dhe diasporës, edhe presim që qeveria na japin neve përgjigje konkrete. Nuk jena të shpejtu. Por, ana tjetër ishë kur flitet për, se unë pajtohëm plotësish me ju, duhet me i qelë vintilat. Duhet me i qelë vintilat, por unë që vi prej një shtetit zhvillum, apo, më duket anomali, më duket e pa kuptimt, kur e shoh që një komun, kur flet për buxhetin e saj, flet me shit tok, me marë pare hua me ekzistu. Kjo se ekziston në botën e zhvillume. Pse nuk ekziston? Komuna ekziston të junis prej taksa paguzve. Absolutikisht, nuk ka komun në shtetet e zhvillume botënore, që jeton për ndihmave, por jeton për taksa paguzve. Do thot, krejt ato shpenzimet të cilat i planifikon komuna në tetor, për vitin e arshëm, kalendarik, do thot, ajo shpërdahet në njërë të barabart prej bizneseve në individin. Sa për informim, edhe e kam diskutu edhe me Gjemani dhe me disa kolegë tjerë këtu, si thonë të veç një krasim kështë të vogël, e ke të mira detare në bun, ku marrin 30 euro për metrë katrorë, për metrë katrorë të objekteve të përkoshme, 30 euro për metrë katrorë. Kur e këqyri, do thot, përpilusi këtu i ka dhanë nërë shkelqyshme, i ka dhanë objektet ilegale, të pa legalizuara, nërë qenë. Metra katrorë e tyne, si mbas statistikave, është 1.770.000 metra katrorë. 1.770.000. Por, aty e ka një pasus ku thot, kjo thot mundet mos me qene vërtet, këj numër thot mundet me shku dërin 2.500.000 metra katror në urqin.
Në, do thot, e ke mund për të gjithë dhe faqen. Do të 2 milion e gjysë. Sigurisht, Zotri Çovi, këta janë vesh, gjarët, gjarët pa, të përdiqme jo, për të gjithë neve, po, por i vitë jo, nga diaspora vesh, dhe krasim, i duke pa, në doshta pak më. Po, jo, vesh një krasim, një krasim. Dere sa merë për objektet përkoshme, 30 metra për katror, 30 metra, e zot, 30 euro për metrë katror, merrim me në sikur kuvendi edhe komuna, veçevrisit lokale, të gjej predispozita ligjore, edhe të vejnë fuqi, që të gjithë që kanë objekte ilegale, të hynë në kontrat një vjeçare të përkoshme, derisa të mos legalizohen objektet, edhe ato të ndahen në grupacione, ku grupacioni i cili merret i barabart, do thot ekuivalent, me shtëpiza që janë bun, në vend që me shku 30 euro, me marrë 10 euro, nëse ishtë 2 milion e gjysë ai numër metrë katror, nëse ishtë 10 milion, nëse ishtë 1 milion, në vërtet nëse ishtë 1 milion, 1 milion herë 10 euro, do thot i ke 10 milion euro që mundet komuna, komuna me vjetë. Pra naj... Zotri Çobi, a mendoni ju që për këta, për cilët, për këtë temë për cilën keni folur tash, nuk është marrë asnjëherë asnjë person? Jo, unë nuk shoh vendimet e qeverisë lokale. Se on diskutimet i shoh, diskutimet i shoh. Që me gjitha këto problematika janë marrur vendime, vendime, mendje dhe me shumë përkushtim, zotri Perović është ai i cili po pret radhën tash. Për gjithë atë çka u dëgju para kësaj teme që duke se pak kemi dal, por nëse ka qenë shumë interesante, që është diskutuar këtë gjysmë ore të fundit, pra për pjesën e mangësive, sidomos për atë se çka shkaku i mos zhvillimit të ulqinit edhe i popularizimit të migrimeve etjere tjerë, mund me një fjalit thuet se mungon edhe nuk i ka para pri plani strategjik këti planit. Sepse aty qytetarët me një si të thotë kyçje më aktive mund të ndikojnë edhe këto hapa dhe janë ndërmarrë dhe është formuar grupi punues, kam qenë një kohë një grup punues ka qenë pak i madh, shumë janë 25-30 vjet, edhe kemi punuar shumë, kemi lanë materiale më zvetë, nuk është aprovuar ende, por aty ka material të flitet për gjithë për sublimimi i kësaj çka është thënë këtu edhe për atë se pse është ndaluar zhvillimi, sidomos kur përmendet fjalën e bojkotimit të diasporës. Po bojkotat kanë të tanë kjo qytet për qeverisë, nuk bojkotohet në diaspora. Kjo qytet bojkotohet në kuptimin zhvillimor, sepse ne të gjithë mund të bajmë krahasime se cilë qytetare din shef Budvën, shef Tivarin, shef Hercegnovin fund-fundit, si ka qenë një kohë shumë opozit ka Tivati njësoj. Do të thotë, kemi një bojkotim për të cilë duhet të kundërvihemi. Në mbrojtje të dignitetit duhet të kemi, edhe për mu ka qenë shumë kështu indikative, shumë kështu me domethënie shumë të madhe që ne, kuvendi i Ulqinit i ka aprovu një zëri këto përfundime. Domethënë një mesazh është shu atje në drejtim të Podgoricës, sa do që ose nuk jam unë i kënaqur me të gjithë ose se me negociata ka ardhur te ai konsenzusi është diçka shumë e rëndësishme. Domethënë ky qytet po fillon ngadalë ti dal zot vetes. Patjetër që po, këtu flitet për një centralizim të plot të pushtetit qendror dhe me këtë mendoj që kjo fjali për mbledh të gjitha apo jo. Do të kalojmë tek përfundimet e kuvendit komunal, janë 13 përfundime të cilat u votuan në mënyrë unanime që do të thotë se pushteti ka shprehur gatishmëri që të sillet ka qytetarët në mënyrën më të mirë të mundshme apo jo. Zotri Haxhibeti, pika 13, të cilën si pas votimit, pak para votimit e lagatje edhe e keni harruar, apo jo? Me një lëshim të vogël, apo jo, pika 13, gati se sa po u harrua. A do t'i kthehet digniteti kuvendit dhe si pas kushtetutës dhe ligjit, ingerencët e kuvendit, roli i ti, apo kë dhënja e pëlqimit nga ana e kuvendit, do t'i jetë vetëm formalitet? Pa tjetër, sa i përket kuvendit komunal të Ulqinit, komunës Ulqinit, ne qëllimi kryesor ka qenë që gjatë saj seance mas të kemi numrat vetëm matematikor. Dhe dhe sepse numrat matematikor ne i kishim mbledhur disësi, mirë po ka qenë qëllimi që
përveç pozitës, edhe opozita të votoj për ta përfundime, sepse fundit plani hapsinor urbanistik për komunë të Ulqinit nuk ishë për një pjesë qytetarëve, pa ishë për të tanë qytetarët e komunës të Ulqinit, pa marë parësysh cilës gjyë politikë i takojnë, apo qëfar pozitë e janë, se ta janë pozitë apo opozitë. Ne, si pas mendimit të, ja kemi arritë qëllimit, dhe më thënë, një zëri ishë miratu, janë 13 përfundime të cilat pa tjetër Kuvendi Komunal i Ulqinit ka dinjitetin e vetë, për mendimin tëm e ka im votu njërës gjatë votimeve, dhe më thane ka im votu njërës ndoshta ma të ndeshëm, për ma të ndeshëm në mërzi, edhe e ka arë për e vullnetit popullit, që edhe kështu që dinjitetin e ka. Mirë po, saj për këtë përfundimeve dhe qëndrimeve, ne mbretë në busive profesionale apo mësive profesionale një si këshiltarë dhe si kolegium edhe një pjesë tjetër sekretariati për mbrojtjen e mjedisit dhe një urbanizmit, je mundua që në atë natë që ta përfundime ti bazë diskutime të këshiltarëve dhe shoqatave jo qeveritare që çdo do të ketë çdo diskutues apo çdo pjesëmarrës në atë seancë edhe gjatë diskutime publike të jetë i përshim një farë mënyre, sepse sigur se të kishim tu ka mujtë ma më shtu, me po ka qenë qëllimi që të kej një nivele edhe profesionale edhe shkencëtor, një farë mënyre që mas të ketë, për ashtu sepse një farë mënyre të kemi sa ma qartë edhe ndaj përpunusit, sepse ta përfundime këta ka shku ministri, dhe janë ndërzu ministris, si, sepse ministria ishtë saj përket saj Ministria ka porosit që i ti planit të pësinor, dhe më thanë ti plan, kështu që i ashtu shkën prej kuvendit komunal, dërgohet në ministri, ministria ka ja qenë përpunusit. Por në bas të përfundimit, 13 përsëri do të këtëhet në kuvendit komunal, apo ja? Sa i përket... Që të ne përjepët mendimit? Pa edhe gjatë diskutimit, edhe kure kemi përpilu, sa i përket kure kemi përpilu të qëndrimet dhe përfundimet, ne këtë pikën 13 e kena ndër të parat e kemi cek, mirë po kena për arsy sepse ka atë vlerën e vetë ma kërësore, sepse ishë një falë mehanizmit i cili kontrolus ndaj qeverisa dhe ndaj përpunusit, sepse ne këna thotë të pulli kurdishesh në tamën i frynë e kosit, kështu që na saj përket ne kemi besim gjdo, por mas shumë ti kemi besim në kuvendin komunale dhe në qytetarët e komunës Ulqinit. Da e thanë ndër të tjera, ta, por i ka me në gjurë Shqipe, i ka marrë nga portali lajm.me, përfundimet kryesore janë, da me thanë, ishë obligohet kryetari i komunës që e ke Shqipe. Obligohet kryetari i komunës që të formoj këshillën dhe timin ekzekutiv, pika 2 është të formoj komisionin në cili do të merret me vërejtjet e qytetarëve gjatë shërtimit publik, pika 3 kemi të pranohet dhe përfshihen në përpunimin e planit hapsinor të Ulqinit në fazën e sugjerimeve të gjitha dokumentet dhe miniatura lokale, për të më thare kena cek, miratorit lokalit të planifikuar, si edhe ato që janë në fazën e përpunimet dhe të cilët janë dhënë përpunusit në plan nga ana sekretariatit kompetent. Pika 4 është saj përket zonën së gjirit të Valdanosit dhe rrethinës së saj të mos parashikohet asnjë ndërtim i objekteve të akomodimit, por kjo zonë të parashikohet për bujësi. Pika 5 sugjerohet që superstrada drejt Shqipërisë, e cila si pas projektit planit kalon në përmjet vendanimin Shtodër Fraskanjel, të drejtohet në ndajtim të sukubilis, për asy sepse kemi tanishëm kalimin kufitar. Pika 6, kuvendi i komunës Ulqin bështet qëndrimin e përpunusit që kërpore e qenë të jetë më monument natyrist, do të dërpres në zimin, për asy sepse ne nuk ishë diskutu shumë edhe gjatë seancës e kuvendit, për asy sepse edhe shoqatat jo qeveritare, edhe shqiptarët, edhe ekzekutivi ka qenë i knaqën sa i përket draftit dhe kësaj pike deri në këtë fasë, dhe më thanë atë që i thadhe së këdiri, deri në këtë fasë. Dohet dhe më thanë me përfundimet të cilet ne i kemi cek, tu ka përfundimet të cilet janë cek, vetëm me një qëllim që të cementojnë edhe të kenë atë qartë përpunusi, të kenë qartë që mundet kush
si të gjatë përpilimit të planit në fazën tjetër, do të thonë para se sepse ky përpunues me ta vërejtjet tona, me vërejtjet e qytetarëve me siguri për 3-4 muaj nuk ka mundësi me mbrit që ti bëj përpilimin e tyre. Por qëllimi ka qenë që ky dokument të mbesë edhe 70 vjet, 120 vjet, ta kenë qartë edhe ata të cilët ndoshta shumë për nesh e s'ka me qenë këshilltare apo për të kenë qartë se janë për sa i përket kriborës së Uçinit është edhe një merit e kuvendit komunal, pasi që e keni pasur edhe seancën e jashtëzakonshme, përfundimet për kriporën dhe ndoshta është edhe rezultati... Rezultati kryesor për mendimin tim është, rezultati kryesor është i deputetëve cilët i kemi në Parlamentin Republikan, cilët kanë bë lobimin edhe kanë arrit, kryesisht Gjergj Timon Beku me tjerë normalisht, por për mendimin tim ka qenë kur e kanë hekë për dhe pru, ka e miratu që të fiqet atë të cilën e ka ishti për planin e cilënor, e ka e votu, dhe me thonë, për mendimin tëm, aja ka qenë merita ma kërësore, ma materiale. E në si kuvend normalisht të gjire mundu që të... Sa e për këtë pikës 13, dhe me thonë, kemi pikën në 12 njësej e cila është zonën prej hotelit Albatros dhe të kepi i Gjerane të parashikohet strukturë me densit të ullë, të më thonë të parapahet ndërtimi në vetë pjesë të qytetit tonë që i ka qeni parapahun edhe me planin general urbanistik të vitit 1985. Kemi pikën 12 dukunis nga rëndësia e koncepti të zhvillimit të plajit të matë të përsektuar nga master plani e zhvillimit të turizmin që ish implementuar në planin apsinor të Malizi, ku vendi i komunës e Uçinit kërkon që këj koncept zhvillimit i plajit të matë që të qëndroj edhe në planin apsinor urbanistik në Uçin deri në vitin 2020. Si edhe kemi pikën 13, barësi punime të tekstit final të projekt planit të dorëzohet në Kuvendin Komunal të Uçinit për dhënë të mendimeve për para dorëzimit në Ministri për miratim final. Kesha e pika mrapta, cilë e kena na shkru faktikisht në kolegion parën, parë kemi kërku që të qohet e mrapta për asyqë sepse kja faktikisht edhe nëse do i pjesë nuk do të nga përpunu si nuk do të realizohet si me ndonë na, që ta kemi i farë kontroli edhe në. Atëherë, Zotëri Lezaga, sa e një distancion me përfundimet, a do të realizohet master plani, me ndoni që do të inkuadrohet? Po, në e mbarët edhe prej vendës mërishë së tonë, në që ose në kena me qenë kam gullës, në që normalisht në që ose pejtojnë e gjithë se ajo ishte rasishme që të në pesë ashtu. Unë jam mas i bindur se Uçini me atës e që kështë e parapamur në master plan, ishte një qytet e pate, ishte këtë qytet tjetër. Ne kemi pas, i kujtojmë të është të koha 2008, kur isha provu planin kacionor i Malizi, në cilin në draft ka qenë parapamë në Uçini si qendër komunal, qendër të zhvillosi vetëm si qendër të nivellit komunal. Argumenti kryesor i grupit cili ka qenë i formun nga pushteti i atjeshëm lokal dhe ka qenë shumë partijak dhe ekspertësh, argumenti jonë kryesor kur kemi debatu me përfasus e ministrisë dhe përfasus e përpunusit, ka qenë si një qytet në të cilin ishte i parapamën që të ndërtohen 57% të kapaciteteve të reja hotelerike në Markë të Zi, duhet të zhvillosi qendër regional. Edhe kemi arrit që ajo të hyjë edhe në planin hapsenor të Malit të Zi dhe Uçini ka fitu të drejtë që të zhvillojnë të gjitha funksionet si qendër regionale, edhe në arsim, edhe në shëndësi, edhe në zhvillimin e turizmit, edhe në sport, edhe në ta arsim, edhe në krejtë në gjitha veprim të rritë tjera. Dhe me dhe ishte shumë e rëndësishme edhe nga, si do mundë nga aspekti ekonomik, dështë ta në që se kemi problem me shërëse në dinamikës, me cilin duhet të realizohet dhe të bëhet ndërtimi e të një kapaciteteve, a i shumë letë të zhjithet. Na e përcaktojmë konceptin në përgjësi, si koncept, dhe atjerë mund të vendosim na vetë, kemi në dorë, të vendosim që të realizohet nga një nukleus ose nga dy nukleuse, më vazhësish prej asaj, se sa si të shofim se ka me u zhvillu edhe, si ka me qenë edhe interesimin investitorve, sepse në flasim këtë urbanizmi ishtë, për thëmë për në te urbanizmi shumë ishtë lami multidisciplinare, i shumë letë me vizetu konceptit dhe planet në letë, por realizimi të një nuk varet për esaj se që kene vizetu. Realizimi varet për interesit ekonomik të atyre që duhet me investu. Dhe dhe me thani shumë kompleks, qështje komplekse dhe atjerë nga kena ndorë, në që se shpërthet, aji koncept, unë me ndoj se kam i qenë, kene me lanë shumë hapsin për
gjelen e ma të tutishme të ulqinit në aspektin ekonomik dhe kënë me gjitha të pasoja tjera negative të cilët e përcilin e përcilin të. Sido mos flasim mungesjën e mjetëve për realizimin e investimeve në infrastrukturë, sepse ne jemi qytet cili ka infrastrukturë në pashvillumën. Më pejtojme të si nuk duhena me ndërpu për sepër, por nëse se nuk ndërtojme në nuk e në ketë mi marë mjetët për investime në infrastrukturë, atër duhet me qenë vedishim se duhena më pejtu me këtë nivel të zhvillimit infrastrukturar në Vlorë, ajo nuk ishë në regullë, atër nuk ka zhvillim edhe nuk ka jetë, ajo ka me qenë edhe një motiv tjetër për qytetarët e Vlorës që të largohen nga Vlorë. Dhe më thanë, prep fitom edhe një impuls për depopulizimin e Vlorësinit, dhe më thanë ishte janë shumë qështje, por ajo që ka ishte marë nësishme, edhe se mëse plani për këto përfundime, ishte ajo që ne kemi dashtim, me gjithse shumë vonë, sepse pushteti lokal ishte dashtim kërëderojt me përponimin ti planit shumë ma heret edhe shumë ma fort, qërë nga përpilimi i detyris projektuse të planit, gjatë përponimit, gjatë përponimit të dhanave, studimeve bazike për përponimin e planit, gjatë përponimit të drafteve të ndryshme ma përpara dhe sidomos tesh kur ka qenë qytimi publik. Ne nuk kemi pas asnjë debat në nivel profesional në Vlorësinë, asnjë të rrisë të rëmbullat, që ishë shumë keqë, por në manë e fund nuk ishë vonë kur ndoshta që të kërkom që të formohen ata dy trupet cilët kanë qenë të përpamur me mërveshtje dhe në atë mënyrë, në mënyrë institucionale, të mësojmë pushtetit lokal që të marë pjesë aqë sa mundet në këtë fazë dhe në këtë procedur të aprovimit të planit të marë pjesë në aprovimin e ti dokumentit shumë të rëndësishëm në mënyrë që a i të jetë sa do pak i dopishëm dhe i pranushëm për qytetarët e Vlorësinit. Absolutikisht një planifikim racional dhe real për fillim, pastaj çdo herë mund të shtohet. Zotri Perović, sa jeni ju të kënaqur me përfundimet e kuvendit dhe sipas jush cila është ajo pika për të cilën do të keni dëshirë të ta karakterizoni? Ne jemi pjesërisht të kënaqur me këto përfundime të kuvendit, megjithëse dominon në një mënyrë kënaqësia sepse nuk e kemi pritë një përfundime unanime në rëndë parë. Me atë jemi më shumë të kënaqur, jemi të kënaqur me atë se në gjirën e Valdanosit, pra mos gjithasaj luftë dhe fushatët cilë është bërë, mund të karakterizohet si një sukses i qytetarëve të Vlorësinit, i sektorit civil, pra të mos ndërtohet. Jemi të kënaqur me statusin e krypore si përmendore natyrës, edhe jemi të kënaqur sidomos me përfundimin e fundit i cili në një mënyrë këthën dignitetin të qyteti, sepse e kam dëgju mirë, pra edhe po të citoj kështu në gjuhën më lezeze, njerë për përpunuzë ka thanë, një kur një lutë dhe usvoj jedan plan, a da on bude usuprot në të savolljom Gragjëna Urcinja, i ove s'kupshtine, të pushtetit vendohet. Pra nësa është ashtu, atër do të inkorporohen shumë një pjesë ma madhe e këtyre përfundimeve edhe dhëtë nabi një draft shumë ma kvalitativ. Edhe në qovë se aty kalëshime, prap jep mendimin, në qovë se dhe atëherë në mënyrë me konsenzus, ku vendi Vlorësinit e jep mendimin, atëherë nuk kanë ku shkojnë, por dhe ta inkorporojnë. Pra të arsy dominon, si që thashtë dhe knajsia, të pak knajsur kuptohet jemi me ato pjeste që nuk kanë, nëse unë e pashtë edhe pa marë parasysh elaborimin edhe nevojën një marine, prap edhe zotinja Zhibeti foli për një marine, nuk foli për katër. Edhe unë jam kundër asaj që ne të japim mundësi dikuj të zgjedhë në katër lokalitete, sa e zgjedhë atë ku i përshtatet atje, jo ku na përshtatet ne, pra ne dhe jemi të kujdeshëm, edhe ne dhe t'ja përcaktojmë atë një marinë, ku do tjetë e një marinë, me ndojë unë kështu. Edhe sa i përket Golf Serenëve, mirë po, edhe ne, si monitorin grupë Pulqin, edhe Green Home, edhe Hapi i Gjelbërt, kemi pas edhe na vrejtje tona në këtë drejtim, mendojmë se diçka do të inkorporohet edhe direkt drejt përse për vrejtjeve tona. Komuna ka vrejtjet e veta, ne kemi vrejtje tona, mendojmë se kemi argumentet tona, kemi mundësit tona për lobim edhe për presion edhe për konferencat për shtype tjere, ne do të vazhdojmë këtë drejtimin ton edhe paja muhu kërkuj që të dalë me qëndrimet e veta.
Në një nga përfundime thuhet që do të ngritet komisioni i ekspertëve. Mendoni që do të ketë ndonjë ekspert nga sektori civil? Mendoj se ka vend mas asaj çka kemi organizuar, sepse edhe vetë tryeza jon është nga vetë përpunuesi është lëvduar si një hap shumë i mirë, sa i përmendi rastin e 5-6 komunave tjera ku asnjë komunë nuk ka organizuar tryezë të rëmbullak dedikuar vetëm mbrojtjes së vlerave ambientale të atij qyteti. Mendoj se, sepse ne në do të ndihmojmë njëri tjetrin, po do të gjejmë me një konsenzus një ekspert, siç ka qenë në tërezën tonë ajo doktoresha e shkencave për ambientin, edhe dikën do të delegojshim në atë komision. Patjetër. Zotëri Çopi, si vlerësoni përfundimet dhe do të veçoni ndonjënën? Unë mendoj, pajtoj plotësisht me Xhermalin, ky është një sukses i kuvendit, Turqinit, pa marrë parasysh që ka shumë gjana që unës nuk pajtohem, e ka shumë dhe tjerë që s'pajtohen ose që pajtohen. Ky është një sukses. Pajtohem plësish me Skenderin kur e thekson nevojen e infrastrukturës. Infrastruktura për Turqinit është problemi më i madh. Nëse e kuptova mirë, ky është plan dhe vitin 2030. 2020, mirë po... Se realisht, nëse mund pyet dikush për plan hapsinor, sa ja kishe vu datën, ja kishe vu 2014. Po. Si pas planifikimit... Ose 2035, 20 vjetë. Do thot, planifikimin në basë këtyne parametrave, po, në basë këtyne parametrave, ky ishtë planifikim 20 vjeqarë. Po ku ishtë sfida më e male e pushtetit lokal, pa marë parasysh se kush ka me qenë pushtet 20 vjetë të ashma, po? Sfida më e male ishtë infrastruktura. Edhe ajo që i përmendi Skenderi që i tha, cilat zona ku dona me zhvillu. E këtu tash, unë një gjap e pashët që më karanë sy, edhe për në momentin kure ka diskutu këshiltari i forcës Salaj, kure ka diskutu qështjen e ndërtimit prej Albatrosit dhe në kepin e Gjeraneve, për një moment si arkitekt, si adhuru, si hapsines dhe i natyres, me njëherës kam ranë kundërshtim plot. Por manej kure kam analizu pak ma gjatë, edhe kure kam mendu na fat gjatë, jo na fat 5 vjeqara, po, atëherë kam mendu për Urqinin, edhe i kam thanë dhe kolegve, Urqini ka nevoj për një Malibu. Do thot, Urqini, do në zoti, në këto 10 vitet e fundit, Urqini ka kryu milionera. Urqini ishtu jetë për para. Unë jam shumë i knaqën me ate që kanë fillu shumë drejtime me unë ndru e me marë kahjen e vetë qytetit, me metë në qytet. Kështu që një zhvillim i kontroluar, unë nuk isha, s'kisha qenë kur kundesaj, por komplet në inkorporimin e ambientit. Ambientit edhe ate me parcela shumë të mlaja, me villat të mlaja, por villat të largu me njëra për tjetët, të cilat taksa paguësit e ka me etajën shumë të vogër, koeficient shumë të vogër, por me taksa paguës të cilet e mushin bugjetin e komunës. Se pra po këthehëm atë, Skenderi ishte ekonomist, dhe Xhermali ekonomist, nuk mundish me mënu për me ndërtu të qytetin, e kërkush nësë pagu taksa, ose i kam ra për knajsia, i kam ra rrugës shtojit, janë vilat, kër i pës njerës, i thot, nuk din thot kur së pagu në thot taksa. Pra naj, sfida ma madhe e komunës Urqinit është me vu regull, edhe me e si thënë të me revidu planin hapsinor, me umunu maksimalisht me shku në konceptin e zhvillimit qëndrushem edhe ekologjik, si thënë të meritat posaqme, sidomos për qështjen Valdanosit, për qështjen e Krypores, komplet kuvendi komunal meriton një, si thënë të një përgëzim shumë nivellit lartë, për asy se e ka arrit atë që sektori qeveritar e ka luftu disa ko. Dyshim pak i vogël ishtë, do thot fjala e fundit, kur thot vetëm me u këthy qeveris, si thonë ta para aprovimit, sa ka aty bazë ligjore, prapë se prapë duhet me metë në të fjalët e Xhermali që i tha në fjalët e burrit, apo, që nuk e aprovon pa atë. Por, sfida ma madhe është, ajo që i thashë në fjedhim, zhvidhimi i kontrolum. Një element që unë e kam gjetë në të përpilusin, programin e përpilusin, për qështjen e fushës Urqinit, ku përpilusin thot që nuk ka leje të ndërtimit pa ndërtimin e infrastrukturës. E kure e kam pa, të thot në Urqin... Ja, si shështu.
ishte nëse në atë pjesë ishi para pa ndërtimit, do të thonë ka parcelë urbanistike. Mirë, po ishte tash për tash ishi ndërtuar tubacioni. Nuk mund të vitu lehen ndërtimit pas u bë bartja e atij tubaciona për infrastrukturën tjetër, jo vetëm asaj për atë. Këtu thotë u tom smislu, po lezoj në gjuhën maleze, u tom smislu prilikom implementacije planskih dokumenta, važno je usvojiti izdavanje građevinske dozvole prethodnom infrastrukturom opremljenosti u stepenu koji podrazumijeva završetak svih radova na sekundarnoj tehničkoj infrastrukturi. Do thot, ishtë... E, do thonë mas me ndërtu nërë qimë. Po, jo, pikrisht, e kjo, e kjo, jo, jo, kjo, do thot, jo, besh... Minisë dhe ta përqa kanë vetë, minisë dhe ta. Po, por thash, kjo ishtë ajo si unë thash këthehon prapë në atë propozimin tim komunës. Komuna duhet me gjithë mjete me vetë egzistu, duhet me gjithë mënyra për legalizimin, për asy se jeni në procesin e planeve detale. Pa marë parasysh që ishë plani hapsinor, ju jeni të punu në njërë intenzive për planet detale. Duhet pa tjetër kuvendit të hjelë në shqyrtim edhe në aprovim planet detale për shtojen, pjeset ku janë të urbanizume. Parasysh e komuna duhet me gjithë mënyrën, modusin, se si me vjel taksa. Ato ishë krejt qëdhimi. Nga aspekti profesional, tek ndërtimi i superstradës, drejtë Shqipërisë. Këtu parashihet në përfundime që të ridrejtohet drejtë Sukubinës. A si pas jush është më mirë të ishte në përvend banimin Shtoder dhe Freskanjel, apo të ridrejtohet drejtë Sukubinës? Problemin madh, edhe Skënderi me siguri që ishë ma i kyqën të çështjet e infrastrukturës, e din që kur ndërtohen ato autostrada, ato do thotë rrugë të shpejta, e caktohen edhe brezet me 100 metra, do thot, në dyja antë. Kalimi i autostrades, unë këtë kam diskutu edhe në qarqe tjera, kalimi i autostrades në për shas, është, do thot, me zonën e shasit vjetër, do thot, bën një blokim komplet të turizmit. Por, ishtë një gjatë tjetër që ishtë shumë, do thot, diskutabile, edhe që të kushëzon, për asyë se ishtë ana e Shqipnis, ti duish me ulidh me Shqipnin, kur e këqyrë autostraden se ka kalon në përmalzi, ajo lidhet me shkrepa, do thot, ishtë një brez në Shqipëri, ku ndoshta dhe qëllim ishtë lanë, do thot, në bastë planit të autostradës të Adriatikut, planit Adriatikut, jonit Adriatik, do thot, ishtë lanë ajo rrugic në Shqipëni, do thot, për me kalu autostrada aty. Unë për qeftë emin, e kisha pas qeftë që atë autostrad me e pa në për bregun kënej, malit bris, në këtë anën tjetër. Në Shnjesh, po, absolutisht në Shnjesh. Edhe atë e kam banë edhe në propozion të në diskutim kështu. Ajo kishte qenë arsyshme. Po, pala shqiptare e parashe, nëse parashe, nuk e di të dokumentet e pala shqiptare, por kur e analizon... Pala shqiptare në Jonit, Adriatiku, Jonit. Po, në për Shnjesh. Aty ishë ma e përstashme, edhe plus vjen prej tivarit ishë shumë ma... Ma e kalushme. Për ardhën e turistëve në plashmallë, se vjen në përqurke, vjen drejtën në plashmallë. Qka ishte, si thonë ta për diskutim, ishte ajo që edhe nëse vehet aty, ka qenë kur ishte diskutu plani hapsinori i Malit Zi, për njët, ato ka ndesh komplet me janë në shkallu Ulqinin, të thot me pas njët veç tivari edhe me kalu në Shqipni, të thot ajo nuk guzon me u toleru. Ulqini duhet me qenë qytet rajonal edhe duhet me pas njët e vetë. Aty, a ishte propozimi jenë. A betonojmë atë parkun? Unë ne do të betonojmë parkun, por nuk kam fituar të gjithje konkrete, pasi që e përmendit, do të betonohet parku apo ja? Si pas jesh? E kam ullim të të ditë e fundit, edhe përfundimisht e endi nuk i posë, saj përket njësa informatave që kam këshu pak të insiderve drejt përse drejti nga Podgorica, aty ka pra qëllimet të dëshimta, kurse saj përket analizës planit urbanistik, ajo është alarmante, alarmuse, sepse gjitha i trekantëshi parashihet me R1 atje në spjegim legjende ke hotel, do të thotë i gjithë partë. Ska dilime të? Aty nuk ka kurfra dilime, me gjithse në detale, aty parashihet një garajnë në toksore, edhe hoteli parashijet diku me kap një pjesë të parkut, edhe tash përgjigje, pra me si
e lexuam edhe përfundimin për Valdanosin, mas një lufte shumë vjeçare, mund t'i premtoj pra të gjithë atyre që vendim marsve, që sa i përket edhe informatave të fundit për reagimit të qytetarëve, prej qytetarëve thjesht deri në deputetin Gjurashkoviç, mendoj se këtë nuk do ta përpi as qytetarët e Ulqinit, edhe mendoj se ka kush në këtë betejë, sepse kemi na shumë shemuj edhe nga rajoni, edhe nga bota, ku populli me të vërtet nuk lejon prekjen në zemër të qytetit pjesave të gjelbërta. Mendoj se do t'i pri Mogulit, do t'i pri me gjithë kolegët nga sektori civil, një rezistencë qytetare kundër prekjes së atij parku edhe ashtu të vogël në zemër të qytetit të Ulqinit. Zotria Elzaga, si këshilltar, do ta përkrahni këtë? Po, tjetër, nuk ka dilemë atë. Do ta përkrahni do të thotë Xhemalin edhe Oje Qyr apo Betonimin? Kishte më qenë marrë për gjithë neve si merren në politikë, më qenë me lanë ata pallma 60 vjeçare me prekë këtu ish me të vërtet diçka. Nuk di ku i ka rënë mend atë për me propozu. Por faktisht ishte para pamon si zonë hotelerike, nuk ka dilemë. Atëherë prej sonte dikush ka prevu me. Po inicojmë barierën që nuk duam betonim të parku. Zotri Xhibeti, do të ndihmoni sekretari kuvendit që të mos realizohet kjo? Po, sekretari kuvendit edhe si qytetari këtij qyteti, pa tjetër, ja vetëm parku për të tjetër ishja vërejtjen se mas shkom në të gjithë qytetarë shikojmë vetëm parkun e të napunojmë parqet e të betonojmë pjesë tjera. Kështu që ashtu si ka që kërë një qenë vizilente dhe po atjetër që marri qekë vë ata protestet e plakatet e kur fillu e kur ku shumë edhe njërës aja sa i përket Vardanosit ka shumë njërës cilët ka qenë atjerës në shëtitje ditë një parë parë njërës e të nuk janë ndoshtë edhe gjallë kështu që me siguri obligim e kena si generate edhe na sa i përket Vardanosit po mund me thonë në emër subjektin tëmë si politik po edhe këshiltarët e kam pasit qëth jenëmi një sa i përket Vardanosit s'ka pas kush vëritje njerë ishë dëkordu sa i përket si pikë rendinitës. Mirë po duhet të jemi vigilente dhe mës në hedhin eve, sepse ka dalë aset përshemë. Ka dalë në parku. Normalisht parku të njëna kundur parkut, edhe mirë po mës t'i dhe në të shna më shiku tani në qinë të orientu me ty që pa batë ke parku, e në bajnë park në betonojnë kryporin, apo në betonojnë një pjesë tjetër qytetit. Dhe me dhe në gjdo pjesë e qytetit, deri sa përfundoj. Këtë plan apsinor nuk për ishë një qamet i mas, sepse në kena apsi profesionali, ka komunë në Ulqinit, edhe njërë si mu e mi shikua dhe i ka jetu, për shemë, edhe në dikush e ka jetu, parkun, dikush ka jetu, diska tjetër, diska tjetër. Po atjetër dhe në thanë, mas shlojnë atë tani, në të eshe dhe të bëhatë motë, aja me dalë në shtypë vetëm parku, e pjesë tjera të në kalojnë neve, mas të, përmendoj, mas të kene një analisa dhe mas jena, dhe më thonë, si ishë probleme të janë me probleme pjesë tjera qytetit, lëhet me qenë një zikënë, si mas të avinë dhe një, sa i përket saj pjesës urbane apo pjesës ekologjike, si mas të kemi dhe një incident faktikisht për e këtu. Por pa tjetër që do të ngritë të zëri nëse vjen dhe i të kë... Së përmer bëjnë nëse edhe i projektu, si thos, s'kendoj, të është dikush bëllat dhe e ka vusirin, se në kena e të fakë është të përse... Së përmer bëjnë nëse është dikush për projektu, si përshin që kur i të rrisët vrejtjës, e do shtë edhe se ka pa, do shtë edhe mirë për kur i të rrisët vrejtjës, me mërmën dhe se s'ka opsina tjera për mundër bërë një shka, që se dhe e bërë. Unë kisha ba një apel, sidomos Fuadi si kryetari i kuvendit edhe Skendo si aktor politik në kuvendin i Ulqinit, në plan, në përpilusi, në tabelin e vetë, thret për revidimin e planit, do thot një gjame, si ishte një ata gjame parkun poshtë, e kërkon revidimin e planit detal të kalas. Na kemi fillu një proces juridik, gjyqësor, kundër Ministris për rujtjen e monumenteve, që leja për dërtimin e ati objekti, leja parë, ka qenë jo ligjore. Edhe na imi në proces, do thotë, në sistemin, institucionin gjyqësor për atë, kisha pas dëshirë me ju për cilë edhe juve, disa e kajnë lanën, aji objekt ishë në kundërshtim komplet, në kundërshtim me gjitha parimet e ruajtjes monumenteve të kulturës, Mali i Zi, Qeveria Mali i Zi, edhe Ministria duhet të trajtoj kalane Ulqinit njajtën tretman si e ka trajtu edhe Sveti Stefani, edhe si e ka trajtu monumentet tjera të kulturës. Prandaj, një moment ka qenë një ofertë që me bisedu me investitorin, na i kemi thanë, ne na vjen shumë keq
për investitorin, për arsye se investitori i ka marrë gjitha lejet, por lëshimin e ka bën ministria. Prandaj ministria duhet më marr vesh me investitorin, kurse ulqinit, kalas ulqinit duhet t'i kthehet ajo pamje. A këti përët objektin që ka fërgjohet? Te fusha deshve, pa, topave. Aty kisha ba apel që tjeni vigilen ajo objekt. Kshiltat ke pas pytja e ka thënë nuk kena në lidhje me te me kalah. Po, veç... Po, obligim ka qeni përpunusit me ba dhe studimin e mbrojtjes të monumenteve kulturi historike. E kena shkru në to. Cire ishdash me pregadit kjo enti për mbrojtje edhe të me në për atë studim ishdash me nap edhe zgjidhen e asaj që është ati problem. Pa, ati problem. Ate i kanik asaj. A ishë për studimi nëmër 8. Po, veç realiteti është, unë i kam përcjell gjitha diskutimet që i kanë pas deputetet shqiptare, për shinak që i kanë pas në parlament në lidhje me atë çështje, edhe gjithmonë ministria i ka bërë bisht përgjegjës. Prandaj ju si kuvend, si pushtet lokal, keni përgjegjësi morale, përgjegjësi kombëtare, gjitha përgjegjësitë i keni që disa janë dhënë në dhe kanë obligim personale. Jo, sa i përket procedurës ligjore është qartë për atë edhe ministria dhe ikën aty më, sepse kanë gabaritur më atë pas se sa kanë lënë. Jo, jo, aty duhet nëse i merrni analizoni gjithë procesin legal. Si proces gjyqësor, mundi me pa, do thotë, shkeljen e parë që e ka bërë ministria, ministria nuk ka pas kurfar ingerencave me dhanë kushte për të revitalizimit. Aty është shkelja. Pra të përpuna si përfaqet. Jo, puna si përfaqet, për arsye se kushtet e revitalizimit, ministria ka pas mundësi, ka pas drejt ligjore me dhanë kushtet e revitalizimit, vetëm atëherë nëse kishtë për revitalizim. Kushtet, do thotë, si monumente kulturet, o si monumente kulturet, vetëm atëherë nëse kishte ekzistu plani i detalë. Për ata shy, përgjegja e komunës Ulqinit, që është që ministrisë, thotë, na nuk mund në thotë me dhanë për krahje, për arsye se nuk ekziston plan detalë, i cili i përcakton ndërtimin e objekte. E atëherë... Në plan urbanistik për kalatë. Po, në plan urbanistik nuk kanë ekzistu ato objekte, në planet detalë urbanistik. Edhe janë përgjegjet e sekretariatit urbanizmit këtu, por ministria e anashkalon herën e dytë, nuk e merë parasysh as pak veçërisin lokale. Se ka marë e ideje për në shru komunën? Jës, parasysh e ministria për mbrojtën e monumenteve e ka anashkalu komplet herën e dytë komunën, ka shku direkt, i ka dhanë urdhër direkt të sekretariatit për dhanjen e kushteve të urbanizmit në Podgoricë. Edhe atëherë, për Podgorica e ka dhanë, e ka marrë kompetenci. Unë ju dërgoj komplet për realit. Për qështin e kalasë, në siguri, duhet të verëm me një emision në vetë dhe të kemi edhe dikën i qëri përfajson... Por thashin, këtë moment... Në nësak, dhe përja. Jo, arsye pëse e përmenda ishtë për arsye se në dokument thiret, do thotë revidimi i planit detalt kalasë, në dokument të përpilusit, thiret revidimi i planit detalt kalasë. Nuk merë në hysh me kala, por si... A se s'ka ju marë në atërinë nërë? Po, po thiren, thiren me te. A se s'ka ju marë në atërinë nërë, që po... E për të që mos të merë në natën e brapë, ti duhet të jeni të gjithë vigilet, apo jo dhe si pushtet... Kjo për cilë juve. Zotri Perovic, fjalla fundit, dhe me këtë dhe të mbyllim... Fjalla fundit? Po, me ndoj që është kohë të mbyllim edhe mësë. Dëshiroj, vetëm se për shkak që mos kesh kuptohme, nuk ka vend për predimenzionim që na po japim tash, aja ka që një simbolik që po japim rëndësi betonimit parkut, por kur këthejmi pak mrapa, edhe shofim se si na ka kalu në heshtje, edhe objektin kala, si qytetar, e qytetar gjithë t'inë se, diçka aty s'esh në regullë, dhe se e ka përshkru me bame e shiku prej helikopterit, kure shikon dhe për helikopterit e atë objektin kala, ty duke se pa përmys kalan, pa ahet lima, aq ishtë në disproporcion geometrik me objekte tjera në kala. E nga këna përpije rënimin e galebit, këna përpije shumë, së për i përmene gjana tjera, me rëndësi ishtë që t'jemi vigilente dhe mështë përpije mas betonimin e parkut edhe as kur gjama që ka mund t'i ndohë këti qyteti në mënyrë palishme. Absolutikisht. Atëherë, shikos të ndëruar, besoj që keni kaluar disa qaste, apo pothoj se 2 orë, së bashku me neve dhe keni arritur të informoheni lidhur me planin hapsinor urbanistik në detale, duke filluar edhe me përfundimet, por edhe me draft planin, ashtu si që është i propozuar pran nga përpunuasi. Mësafir të ndëruar, unë ju falenderoj që ishit në studio dhe ju uroj një, të thotë një
punë të mbarë në realizimin e përfundimeve dhe punën tuaj. Faleminderit që ishit mësafirë të studios të televizionit e UTA. Faleminderit. Natën e mirë dhe miru të kopshim.